Salibërisha doli sot nga izolimi në banes, ku qëndron prej 30 vjetorit për të shkuar në SPAK. Ishtë kryeministri u morë në pyetje nga prokurorët për rreth 1 ore 40 minuta dhe në dalje deklaroi se gjeti një grup të terrorizuar nga Rama, të cilët nuk kanë asnjë provë ndaj tij. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në ditarin e orës 17 në CNN, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Përkundrejt përballjes me majorancën, demokratët duken të bashkuar edhe pse të ndarë në grupe. Ndërsa shprehen progjetës mënyrave të reja që të çojnë në unifikim, demokrati Saliani propozon takimet me qytetarët dhe protestat, por këto të fundit nuk shihen si zgjidhje nga kolege e tij Tabaku. Mungesa e subvencioneve si dhe vendosja e çmimeve fikse me marrëveshje kanë ngritur në proteste edhe blegtorët e Fierit dhe Mallakastrës, ata bllokuan rrugën Levan-Tepelen, duke kërkuar ndërhyrjen e shtetit. Kabineti kryeministit Dimitar Kovacevski do të dorëhiqet të njëjtën për të hapur rrugën qeverisë teknike drejtuar nga Talat Xhaferi. Kovacevski tha se zgjedhjet e reja në maj do të jenë zgjedhje mes lindjes dhe perëndimit. Hollywoodi ka njoftuar nominimet për çmimet Oscar të këtij viti, ashtu siç pritej, ka një gardh të fortë mes dy filmave më të shikuar dhe debatuar, Oppenheimer dhe Barbie. Në këtë moment deputeti i rithemelimit, i Partisë Demokratike të rithemelimit, Luan Baçi, është në një deklaratë për mediat. Ervin Resuli, ish kryetar i shoqatës së blegtorëve dhe një nga përfaqësuesit më dinjitoz të blegtorëve si mjek veterinar, është shoqëruar sot në mënyrë të dhunshme nga banesat e tyre 3 orë pas përfundimit të protestës. Ky është akt i radhës që qeveria e Edi Ramës bën kundër shqiptarëve që dalin në rrugë për të mbrojtur të drejtat e tyre, dinjitetin dhe bukën e përditshme të fëmijëve të tyre. Ministri Balla, që lë të lirë mafiozët dhe arreston blegtorët, kreu sot një turp kombëtar. Kjo është një përpjekje për të frenuar intensifikimin e një greve kombëtare nga blegtorët shqiptar. Ne i bëjmë thirrje Ministrisë së Brendshme dhe varësve të tyre në drejtoritë e policisë dhe në komisariatet të mos bëjnë akte antiligjore për të cilat pa tjetër nesër do të kenë përgjegjësi. Blegtorët nga Fieri, nga Vlora, nga Saranda, Gjirokastra dhe nga gjithë Shqipëria i sigurojmë se do të kenë mbështetjen e pakursyer dhe të vazhdueshme të Partisë Demokratike. Protesta e blegtorëve, të dashur qytetar, nuk është faqje nga ato që bën qeveria, por është klithëm në nevojë. Është nxitur nga ulja drastike e çmimeve të qumshtit nga fabrikat përpunuese, nga 180 lekë për litër që ishte vjet, në vetëm 120 lekë për litër është sot. Kjo ka sjell një krizë mbijetese për të gjithë blegtorët, duke i detyruar ata, disa prej tyre të mbyllin bizneset, disa prej tyre të therin të gjithë tufën e tyre. Blegtorët kanë paralajmëruar për intensifikimin e protestave, përfshirë këtu bllokimin e rrugëve dhe refuzimin demonstrativ të dorëzimit të qumshit për shkak të çmimit tyre dhe janë në mbijetesë. Ne do të mbështesim në çdo lëvizje të tyre të gjithë fermerët në të gjithë Shqipërinë. Ne do të jemi bashkë me ta. Beteja e çdo shqiptari për jetë më të mirë dhe dinjitet është edhe betejë e Partisë Demokratike sot dhe në vazhdimësi, o sot o kur. Ju faleminderit. Ishte deklarata për mediat e deputetit të rithemelimit Luan Baçi për protestën e blegtorëve, ku jo më larg se ditën e sotme pati edhe një bllokim të aksit Levan-Tepelen, pikërisht për çmimin sipas tyre qesharak të qumshtit. Ecim më tej me të tjera lajme. Kronika në vijim lidhet pikërisht me protestën të cilës ju referua deputeti Fierit Luan Baçi. Mungesa e politikave mbështetëse dhe subvencioneve nga ana e shtetit, si dhe vendosja e çmimeve fikse me marrëveshje, ishin problematikat kryesore të blegtorëve të Fierit dhe Mallakastrës. Ata kanë protestuar në Levan, duke bllokuar për disa minuta aksin rrugor Levan-Tepelen.
Pas protestës së blegtorëve të jugut, para ditën e së martës, kanë protestuar dhe blegtorët e Fierit dhe Mallakastrës në lidhje me situatën e vështirë ku gjendet ky sektor. Sipas blegtorëve, ulja e çmimit me marrëveshje nga ana e punishteve të përpunimit të Qumshit, si dhe mungesa e subvencioneve dhe ndihmës nga shteti, si rregullatori i çmimeve nëpërmjet politikave, janë problematikat kryesore të këtij sektori. Qumshi dhe vjet që me 1600, si vjet është 1200, 1000, është rënje. Tregu i djathit nuk ka rënë. Çmimi i Qumshit vjet. Çfarë është kjo? A shvirë ullë e shmimit, se ti të bërë logik, neve nuk dim asgje. Vetëm këte që me shvitimi bëgjëve të mëla, të mësonë mua njej na juve këtu. Bëgjët me të vogle të majë 50 kundar qumë, shka falimentuar në njëra, po për kundra. Ata kam vënbri me gjakun edhe me disë tonë. Ka themi hapur të e, 5 lek bëni bidon ullë. 1.000 lek kile qumëshë. U subvencionës marë. Gjënë shtetis jep, qa betur? Vetëm për të vjedhur. E, apo pusi qumësh plur në jashtë, edhe bëjnë djatë janë gulli poblit. Se s'ka mund si tullet qumësh. Edhe gjatë kësaj proteste, blegtorët në mënyrë simbolike blokuan për disa minuta aksin rrugor Levan Tepelen, ndërsa kanë deklaruar për shkallëzim të protestave, nëse kërkesat e tyre do të injerohen si që kanë dodhur deri më tani. Si pasoj e rudhje se numrit baktive në vend nga jashtë importua edhe më shumë mish gjatë vitit shkuar. Vlera e mishit dhe nën produkteve të tij të bler nga jashtë në 12 muajt e lëna pas për llogaritet në 77 milion euro. Pjesa më e madhe e tij erdhi nga Brazili, ndjekur nga Greqia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Italia. Vitin e shkuar u importua mish nga jashtë si kur më parë. Kjo jo se shqiptarët konsumuan më tepër, por nga që në vend pati edhe më pak bagti. Në shqit bagti gjithë smetush, të në Shqipëri nuk metë kush me blektorim, apo i shesin gjithë, po të bëshma bet me ata fshatarë dhe të thonë që s'ka, s'kena e sapë me rritë. Dhe i herë mërë edhe të tregu jashtë, ko gjithë të që bonë. Vlera e mishit dhe nën produkteve të tij të blera nga jashtë në 12 muajt e lëna pas për llogaritet në 77 milion euro. Në raport me 2022-shin, importet u zjeruan me 7.1 milion euro apo 9.2%. Po të bëjmë krahasimin me vitet e kaluara, kjo është një rritje që shkon nga 10 deri në 15%, pra krahasuar me 5 vitet e fundit. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se më shumë se 1/3 e mishit gjatë vitit të shkuar erdhi nga Brazili. Lista importeve pasohet nga Greqia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Italia. Dy janë arsyet kryesore. E para është abandonimi i zonave rurale, pra i fshatit, për shkak të emigracionit jashtë edhe në zonat urbane, dhe së dyti është falimentimi disa komplekseve blegtorale në Shqipëri. Mishi është ndër produktet për të cilat shqiptarët po paguajnë më shtrenjtë, në varësi të llojit, rritja luhatet nga 100 lek tek ai viçit e kecit dhe 250 lek tek mishi i qengjit. Për shkak se ligji aktual për koncesionet dhe partneritetin publik-privat nuk u krijon lehtësira kontratave të kompanive koncesionare, deputeti socialist Laert Duraj ka propozuar një sër sugjerimesh në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave. Sipas tij duhet paguhet garanci për vlerën e investimit, por edhe të reflektohen rekomandimet e Bankës Botërore dhe FMN. Ligji për koncesionet dhe partneritetin publik-privat nuk është i plot dhe duhet i nënshtrohet disa ndryshimeve që ju lehtësojnë barën kompanive koncesionare. Ky është sugjerimi i deputetit socialist Laert Duraj, i cili në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave ka bërë të ditur ndryshimet e nevojshme. Sipas këtij ligji duhet të përcaktojë ndryshimin e pagesave të garancive nga ana e kompanive që shpallen fituese të këtyre kontratave. Propozimi përcakton se vlera për sigurimin e kontratës duhet të ndahet në dy pjesë, ku fillimisht të paguhet garancia për vlerën e investimit. Nuk shënohet fare të ndryshohet norma e përqindjes e garancisë, pra ajo të vazhdon të jetë po një lloj 5%, por kërkohet në të njëjtën të merret konsiderat fakti që kontratat e përzierë janë në dy pjesë qartësisht ndarë nga njëra. Kemi të bëjmë me ndërtime e një vepër publike dhe me shfrytëzimin e saj. Sigurisht shfrytëzimi i saj në një kohë caktuar kërkon patjetër garanci të ndarë financiare dhe deri tani ligjvënësi kanë menduar që kjo garanci 5% të përfitë të gjithë vlerën totale, të ndërtimit dhe të shfrytëzimit.
Nga ana tjetër, ndarja e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë në dy pjesë duket se ka krijuar vonesa në shqyrtimin e propozimeve. Zëvendës Ministre e Financave Vasilika Vjero bën të ditur se është ngritur një grup pune që do të reflektojë rekomandimet e Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar. Kemi pasur një hapësirë, po them, kohore për ta vlerësuar dhe për të diskutuar lidhur me këto propozime. Tashmë ju e dini shumë mirë që dhe fusha e përgjegjësisë së koncesioneve shoqëruar dhe me institucionin e me agjencinë Atrakos ka kaluar pranë Ministrisë së Ekonomisë, të inovacionit dhe kulturës, ndërkohë që Ministra e Financave do të mbajë pa diskutim një peshë të rëndësishme që lidhet me vlerësimin e projekte. Pra kështu që ne në parim gjykojmë që kjo nisëm nuk prek fushën e përgjegjësisë së Ministrisë të Financave, kështu që nuk kemi në një koment shtesë. Ndryshimet në ligj synojnë formalizimin e tregut dhe përfshirjen më të gjerë të kompanive me ndikim në strategjitë e zhvillimit, por Komisioni ka vendosur të mos miratojë ndryshime pjesore për shkak të ligjit të ri për të cilin po punohet. Kryetaria Demokrate e Komisionit për Çështjet Europiane, Jurida Tabaku, mendon se opozita duhet përballet me majorancën në parlament me ide dhe jo me protesta. Në anën tjetër, Demokratia nuk e fsheu shqetësimin për deklaratat e socialistëve për ngritjen e një grupi pune që mund të kontrollojë institucionet e drejtësisë. Përballja me ide apo bashkimi i votave me socialistët siç ndodhi në Komitetin e Stabilizimit Asociimit për Integrimin, sipas kryetares së Komisionit për Çështjet Europiane, është një proces që nuk duhet të ndodhë vetëm në Bruksel. Jurida Tabaku shpjegon arsyet se pse ajo së bashku me kolegët e opozitës gjetën dakordsinë me majorancën. Unë besoj që veç mirë na bën që shqetësimet të ngrem deri nivelet më të larta në këtë rast në Parlamentin Europian. Këto shqetësime që ne kemi për momentin janë reflektuar në atë rezolutë dhe mënyra më e mirë për të truar që është një argumentat dhe ide dhe pikërisht mbi këtë u bazuam dhe për arritjen e rezolutës. Në fakt është fatkeqësi që ne gjejmë dakordsi për të folur në Bruksel, nuk e gjejmë dot në Tiranë. Opozita është shqetësuar nga deklaratat e socialistëve për ngritjen e një grupi pune që do kontrollojë institucionet e pavarura, përfshir ato të drejtësisë. Ky shqetësim është pasqyruar edhe në rezolutën e Komitetit të Stabilizimit Asociimit. Nuk është parë ndonjëherë që një grup pune partije të monitorojë, të mbikëqyrë, të kontrollojë institucionet e pavarura drejtësisë, duke tentuar në këtë rast sigurisht edhe një formë presioni politik. Në këtë moment, ai në çdo moment është absurd, është korrupt edhe në sensin e pushtetit, po në këtë moment ku ne presim hapjen e dy kapitujve të negociatave, për mua është një hap pas. Jurida Tabaku nuk e fsheh që janë ndjen mungesën foltore së kuvendit dhe për këtë arsye ajo e bën të qartë që nuk është dakord me formën e aksionit të opozitës. Parlamenti është arenë debati, është mënyrë se si ne të shprehim idet tona. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është i drejtë në betejën që ka. Është i drejtë në arsyet se pse sot është duke protestuar, po unë nuk jam dakord me formën e protestës. Kam qenë deputetja më aktive në parlament dhe më mungon si forum. Që prej 5 tetorit të vitit të shkuar nuk është zhvilluar asnjë seancë normale për shkak të protestës së opozitës dhe refuzimit të majorancës për të plotësuar kërkesat parlamentare të demokratëve. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta vlerësoi rezolutën e Komitetit Ndërparlamentar të Stabilizimit Asociimit në një deklaratë për mediat. Meta u shpreh se juaja e përdorur në rezolutë tregon gjendjen alarmante që po kalon vendi ynë. Po ashtu ai bën thirrje që të respektohen rekomandimet e OSBE-s për reformën zgjedhore. Përshëndet rezolutën e Komitetit Ndërparlamentar të Stabilizimit Asociimit Parlamentit Evropian. Ne vlerësojmë gjuhën e drejtë për drejtë të përshkrimit situatës dramatike në vendin tonë. Në veçanti diagnostikimin e duhur të gjitha problematikave në çdo fushë që e kanë bërë të pamundur përparimin e vendit tonë në këtë proces. Bashndaj të njëjtin qëndrim lidhur me nevojën ulurise të forcimit të llogaridhënies ndaj qeverisjes, sidomos përmes përdorimit të mekanizmit të mbikëqyrjes, përfshirë komisionet hetimore që janë një drejt kushtetuese dhe pamohueshme e opozitës. Është tepër serioze dhe kritike që pavarësisht krijimit të Komisionit Parlamentar Ad Hoc për Reformën Zgjedhore në shkurt 2022, nuk është bërë asnjë përparim në miratimin e ndonjë teksti dhe në adresimin e rekomandimeve të pazgjidhura të OSBE Odir dhe Komisionit Venecias, ndaj i bashkojmë thirrjes për përfshirjen e fortë të Parlamentit për të nxitur angazhimin real të opozitës në këtë proces dhe për të garantuar përfaqësimin e plot dhe gjithpërfshirës në reformën zgjedhore larg
çdo përpjekje fiktive. Një ankete zhvilluar nga Shoqata Shqiptare e Tregtisë Online tregojnë se pjesa më e madhe e shitjeve në vend kryen në Instagram. Produktet më të shitura janë enet e kuzhinës, produktet kozmetike dhe rrobat. Vitin e shkuar u shitën online gati 30.000 pako, rreth 20% më tepër se gjatë 2022-shit. Kryesisht e në kuzhine, piktura, produkte artizanale, kozmetike, rroba dhe elektroshtëpiake janë këto produktet më të shitura online në Shqipëri kohët e fundit. Mbi 90% e bizneseve pretendojnë që shesin online. Kjo është një statistikë që duhet të ymë më thellësisht se si ata shesin online, sepse ata shesin kryesisht nëpërmjet Instagramit, rrjeteve sociale. Megjithatë, të gjitha bizneset tashmë përpiqen që të jenë në këtë tregun e tregtisë online. Rezultatet e një ankete të zhvilluar nga Shoqata Shqiptare e Tregtisë Online tregojnë se pjesa më e madhe e shitjeve kryen në Instagram, ndjekur nga Facebook e TikTok. Ajo që kemi vënë është që diku te 17% e të anketuarve nuk kanë bler asnjëherë online, që është një fenomen deri diku i pritshëm, po validon ato që ne kemi besuar edhe kemi thënë prej kohësh. Shumica e njerëzve kanë bërë një blerje online, në mos një booking, në mos një rezervim, apo një produkt në përmjet Instagramit, dhe kjo është fakt që prapa jo quhet blerje apo shitje online. Ndërkohë, me gjithë përparimin, pagesat në dorë vjojnë të mbi zotrojnë gjatë shitjeve dhe blerjeve online. Një element tjetër i rëndësishëm ishte 25% preferonin vetëm pagesën me cash, ndërkohë në Shqipëri kompanitë shesin mbi 90% vetëm me cash, që do të thotë shumica e njerëzve konsiderojnë edhe blerjen jashtë Shqipërie. Pra në Shqipëri përdorin cashin për kompanitë shqiptare, ndërkohë për kompanitë jashtë Shqipërie nuk e konsiderojnë fare pagesën me cash. Të dhënat paraprake nga Autoriteti Komunikimeve Elektronike dhe Postare tregojnë se vitin e shkuar u shitën online gati 30.000 pako, rreth 20% më tepër se gjatë 2022-shit. Ish kryeministri Sali Berisha mbriti për herë të parë sot në SPAK për llogaritë hetimit të dosjes Partizani. Pas gati 1 ore 40 minuta përballë prokurorëve, Berisha tha se gjeti në SPAK një grup të terrorizuar. Kur një patrull policie mbriti poshtë shtëpisë së ish kryeministrit Sali Berisha mëngjesin e së martës, në kafenen pranë ndodheshin edhe dy avokatët e tij. Të dy palët kishin një qëllim: të shoqëronin liderin demokrat në SPAK. Pas 25 ditësh izolimi në banesë, vajtja në SPAK nën kuptonte pak orë liri për Sali Berishën. Beteja vazhdon. Beteja pakthim vazhdon. Po beteja vazhdon. Para prokurorisë oposaçme, ish kryeministri u përball me brohërimat e deputetëve të Partisë Demokratike dhe mbështetësve të tij, që prej 3 javësh i dëgjonte vetë nga dritarja. Jam sot këtu për denancuar Edi Ramen dhe grupin organizuar kriminal në këtë ndërtesë. Gjatë nëntorit dhe dhjetorit të vitit kaluar, ish-kryeministri Sali Berisha refuzoi dy vendime gjyqësore që e detyronin të paraqitej në prokurorinë e posaçme SPAK. Por mëngjesin e kësaj të martë në orën 10:04 minuta, ish-kryeministri kaloi këtë portë për të shkuar në prokurori dhe për të përballur sy më sy me dy prokurorët që e akuzojnë për korrupsion. Doktor. Përballja e Berishës me prokurorët nuk zgjati më shumë se 1 orë 40 minuta dhe sipas ish kryeministrit nuk kishte qenë një përballje klasike mes prokurorëve dhe një personi nën hetim. Gjeta aty një grup të terrorizuar në një karrige bosh që ndronte me Gonigal. Në karrigen tjetër ishte ulur Edi Rama. Nuk u mur vesh se kush drejtoi pyetje më shumë, ata mua apo unë atyre. Kam ardhur këtu ju thash të shem piramidën e turpshme të mashtrimit që keni ndërtuar. Me shpifje, trillime, mashtrime, falsifikime. Berisha i konsideroi pyetjet e prokurorëve si mediokre, ndërsa avokati si jashtë procedurës. Ish kryeministri pretendoi se ka prokuror të SPAK që kanë bashkëpunuar me ish agentin e FBI Charles McGonigal dhe se PD ka dërguar një material në SBA për këtë çështje. Kam djeni të plot
që skapistët kanë patur lidhje të ngushta me McGonigalin. Dhe në momentin e saktuar unë absolutisht do i bëj publike, por seroj gjithashtu se ne kemi dërguar një dosje. Partia Demokratike ka dërguar një dosje pranë autoriteteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I pyetur nga dy CNN nëse i druhet djegje së mandatit të deputetit, nëse nuk lejohet të dalë nga arresti shtëpiak për të një afati 6-mujor, Berisha u përgjigj. Dispozita ligjore përcakton sa çështja e mosvajtjes tyre në punë vendoset vetëm pas vendimit të prerë të gjykatës. Sigurisht ajo është pjesë e skenarit. Sigurisht ajo është pjesë e skenarit. Por teksa ju përgjigj interesit të gazetarve, a e konsideroi ish-kryeministri të thyer urdhërimin e gjykatës për të mos komunikuar me të tretë? Po më dolën gazetar përpara, harroje ti se unë njoh ligj tjetër përveç ligjit të fjalës lirë dhe komunikimit me ta. Në rrugën e kthimit, mbresat e orëve të lirisë i lidhi me mbështetësit. Por kënaqësia ishte shumë fisht të vazhdonim me ta betejnë. Miru pafshim. Edhe ju fëtoj një miting, sot pas dite. Mi do të vazhdojmë të flasim pikërisht për thirrjen sot në SPAK të Sali Berishës për aferën e privatizimit të ish kompleksit Partizani, dhe sa kemi ftuar në studio juristin, avokatin Jordan Daci. Zoti Daci, faleminderit për ngjarjen. Mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Daci, në fakt doja ta filloja pikërisht nga ajo që pam nga reagimi i Berishës përballë gazetarëve. Sulm total ndaj prokurorëve, ndaj kreut të SPAK-ut, ndaj qeverisë Ramës, janë deklarata për vetëmbrojtje apo janë deklarata për të hedhur në sulm? Ja, nuk mendoj se janë për vetëmbrojtje. Ajo është Zoti Berisha që ne njohim, domethënë nuk mendoj se ka dalë jashtë rolit, domethënë ajo është origjinali, jo fotokopja. Në këtë kuptim padyshim është njëri guximshëm, ka treguar dhe tek fund është një ndër liderat më të rëndësishëm vendit ton në këto 30 vite, kështu që nuk mund të kishte një profil të ndryshëm, mendoj unë. Dalja e tij nga zyra e prokurorëve për te fakti se çfarë u bisedua, çfarë është atje. Sipas mendimit tuaj, a do të ishte më mirë të merrej më përpara në pyetje Sali Berisha përpara se të vinin të arresti shtëpisë apo? Unë personalisht jam që jo vetëm Zoti Berisha, por çdo njeri në Republikën e Shqipërisë para të gjenden provat, pastaj të arrestohen, ndalohen. Ndërsa ne bëjmë të kundërtën, ne arrestojmë, ndalojmë njerëzit, pastaj gjejmë ca prova nëse i gjejmë rrugës dhe i çojmë ashtu sikur t'i gjejmë në gjyq. Kjo është çështë mentaliteti postkomunist që ne kemi. Normalisht jo vetëm Zoti Berisha, por sidomos Zoti në rastin e Zotit Berisha për shkak të profilit të tij, duhet ishte bërë kujdes akoma më shumë. Por që është normale që për mendimin tim çdo njeri duhet të pyetet përpara, ti kërkohet nëse ka prova për të mbështetur qëndrimin e tij dhe pastaj të merr masa, jo e kundërta, mendoj unë. SPAK ka është një debat shumë i madh. SPAK ka refuzuar Sali Berishën për të marrë pjesë në punimet e kuvendit. Madje shkojmë për te kësaj, i druhet Sali Berisha se mund të humbas mandatin e deputetit? Ka një debat shumë të madh për këtë çështje. Atëherë debat. Shiko, nuk marr për parasysh debat mendimin e shumicës njerëzve që s'kan lidhje me atë çështje, sepse tani mendat debati është hap midis shumë njerëzve dhe midis njerëzve që s'kan asnjë lidhje. E vërteta është kjo, që kushtetuta përcakton se mungesa pa arsye më shumë se 6 muaj të shkarkon, pra të humbet mandati. Në gjithë rastet e më përparshme, dhe kjo e bën atë pyetjen e madhe, është se zakonisht nëse kanë patur probleme ose kanë dhënë ndërheqjen dhe për rëdhoi nuk është diskutuar më heqja e mandatit me parashtim të Zotit Ahmeta, i cili thjesht nuk është në Shqipëri, pra i është mangu drejtësisë, që është rasti kundër i Zotit Berisha. Mendoj edhe kërkesa që ka bërë për lejimin për të marrë pjesë, mendoj shkon në këtë braz, pra për të thënë që shiko, unë dua të marr pjesë, por kam një arsye objektive që s'më le. Tani, a do quhet kjo arsye për mungesë apo jo? Kjo është një çështje që besoj për herë të parë do diskutohet. Politikisht kam përshtypjen që do të ketë një tendencë për ta quajtur jo të arsyeshme me qëllim se edhe vetë Zoti Berisha ishte i përgatitur për atë pjesë. Por në fund fare mendoj gjykata kushtetuese duhet ta vlerësoj. Në këndvështrimin tim për sa kohë prezumohet i pafajshëm, nuk mendoj që ky shkak të përbëj shkak për humbje të mandatit, për të faktet se mungon 6 muaj apo qoftë edhe 1 vit. A nëse ndodh që dënohet, atëherë çështja nuk përbën më shkak të arsyeshëm. Megjithatë besoj përderisa do jetë rasti i parë që do diskutohet, do duhet që fillimisht kuvendi, që kuptohet
kontrollohet nga majoranca dhe nuk besoj se do ketë qasje Proza dhe Berisha. Dhe pastaj do jetë gjykata kushtetuese e cila do thotë fjalën e fundit. Kjo dalje përballë gazetarëve, a quhet thyrje e masës sigurisë? Po jam tani se nuk po del një kërkuar ndërkombëtar për krime lufte, më thënë, po del një lider politik i cili është sot aktiv. Udhëheqësi pjesës më të madhe të opozitës, themi, për të ndarjeve që ka pësuar dhe ai nuk bëri ndonjë komunikim, ai thjesht po shëronte interesin, pra ka një interes publik për të kuptuar se çfarë po ndodh me një person si zoti Berisha, kështu që nuk më duket shkelje tani nëse edhe këtë do ta quajë shkelje apo siç kishte ca të çmendur që e filmoj me dron se çfarë po bën dhe ka dalë në tarrac thonë. Tan tani më ketë se në kohën e verit, domethënë nuk mendoj se ta lësh dikush të flasë me gazetarë dhe të shprehë për çfarë ishte kur ka dhe një interes publik, konsiderohet shkelje dhe komunikim me tretët, nuk mendoj. Ligji ka për qëllim komunikim tjetër, ai komunikim i cili sybohet me qëllimin e posaçëm për të penguar hetimin, për të prishur provat, për të themi shantazhuar dëshmitarët e tjerë, jo për këtë lloj komunikimesh. Nesër Berisha ka ankim të masës së arrestit në shtëpi. A janë rrethanat për ta kthyer në detyrim paraqitje? Për mendimin tim, fakti që masa e parë ishte dhënë në shkelje të hapur të kushtetutës, unë këtë se kam dyshuar që ditën e parë, mendoj që masa e dytë e cila bazohej në mos respektimin e të parës, por që ishte dhe mbetet jo kushtetuese në mendimin tim, nuk justifikohet. Për më tepër që i vetmi element ishte fakti që nuk po e respektonte, por ai pati një prononcim politik ku thoshte që unë nuk e respektoj sepse dua që të respektoj kushtetutën, pra që pse pra unë gjykoj jo kushtetues, edhe pse nga pikpamja formale në shtetin së drejtës si rregull vendimet e gjykatës zbatohen dhe nuk ka alternativë tjetër. Por ai mori përsipër rrezikun, dhe sigurisht ai po paguan rrezikun që mori përsipër pra tek rendimi. Por për mua nuk kishte shkaqe nga ato ngushtësisht të justifikuara ligjore që të mund të rëndoj opozita, për mendimin tim. Pra mund të vijohet lirë i lirë, në ndjekje të lirë, si jo ashtu siç konsiderohet si person rrezik. Ka një ngarkesë jo të nevojshme gjithë sistemi jo. Jo vetëm rati zot Berisha, po rastet vrasjeve me para mendim në përbot, po donin shtet bashkuar të Amerikës, kudo. Ka plot raste që ndiqen gjendje të lirë ose ndiqen me kufizime të lehta, jo në burg. Arresti në burg vetëm këtu tek ne është masiv. Përkundërzi është përjashtim nga rregull. Edhe ligji jonë ka përjashtim nga rregulli, por mënyra se si kuptohet dhe interpretohet është gjithmonë në favor të qenjes një mase masive. Dhe nuk mendoj se përbënte ndonjë element kanosës për këtë lloj procedimi, sepse ky procedim bazohet i gjithë në dokumentacion, i cili është sekuestruar nga ana e prokurorisë, kështu që edhe po doj zotë Berisha s'ka çfarë të ndryshojmë asgjë. Tani çështja që do shkojë në gjykatë nesër nëse do shkojë është ato leta do shikohen. Nëse prokuroria thotë ato leta janë bërë gabim dhe kanë dhënë mbrojtja do thotë këto letra nuk plotësojnë. Gjykata do e ndajë dhe kaq është, pra gjyqi tek e fundit do jetë tepër formal në aspektin e ekzistencës së asaj të një vepre penale të mundshme. Që për mua aq sa kam lexuar është shumë e dobët mundësia që të mund provohet për tezë të dyshimit të arsyeshëm. Tani ajo standardit provueshmërisë kuptohet është çështje tjetër pastaj tek ne. Avokat, për disa paraqitjen spak sot e Berishës tregon se funksionon shteti ligjor. A rrezikonte ashpërsim të masës Sali Berisha nëse nuk do të paraqitet sot? Shiko, të jemi sinqert. Unë jam i njëjti që them i kanë shkel drejtat, jam i njëjti që me të vërtet ka është shkelur e drejta kushtetuese e tjera. Nga ana tjetër ne kemi nevojë edhe për një mesazh të ngjashëm apo si ky. Jo për zotin Berisha, se nuk hyn zotin Berisha te njerëzit që se më thanë kërën rezistencë, sa duhet shqetësojmë i gjithë se shiko për në bje shtetit, mos të kuptojmë këtë formë, pavarësisht janë përpiqur të ta prezentojnë këtë formë. Nuk e ka staturë në njëri që ta bëjë në atë formë. Ai mund të thotë shumë mirë, si se tha, unë nuk e zbatoj sepse është e kushtetues, por dhe në këtë pikë, asë se kam pritë dhe zbesoj se dikush e preqë që Sali Berisha të bëjë ato që po thonë që do të në bëjë, do të në kthej. Në këtë janë histori kotë. Por, pjesa e mesazhet që vendimet e SPAK-ut duhet të respektohen pa dyshim që ka një rëndësi të posaçme. Edhe zoti Berisha, që unë e ritheksoj për disa të herë që jo shkel procedurat dhe garancitë kushtetuese, mendoj që duhet ta gjejë të drejtën brenda sistemit dhe shpresoj që tashmë sistemi, sidomos pas asaj gjykata e lartë, gjykata kushtetuese ta korrigjojë. Jo për zotin Berisha më shumë, sepse zoti Berisha doja dal herët apo vonë doja dal se nuk po flasim, po për gjithë ato Berishat e tjerë që nesër mund të jenë në pozitën e tij.
mendoj se është një interes kombëtar që kushtetuta të respektohet në çdo lloj rrethane pavarësisht se kush është ai për cilin ne po diskutojmë. Në këtë aspekt mendoj që për te fakti që ju rëndua pozita do i bëj një shërbim në kohë gjatë, në afat gjatë të mirë vendit sepse do sqarohet përfundimisht një situatë e cila për mua është abuzive me kodin e procedurës, se kushtetuta është e pastë në favor tij. Pra ju thoni që do të ketë një korrigjim nga ana, mund të ketë një korrigjim nga gjykata, mund t'ia dalë Sali Berisha pasi në fakt opozita gjithmonë deklaron se ka një skenar kundër ish liderit, kundër liderit historik të Partisë Demokratike, kundër Partisë Demokratike, përfshirja së pak në procese politike demotivon shqiptarët, thotë opozita. Shiko, politika duhet të rri larg drejtësisë. Këtë unë nuk mund ta pranoj përveç në këtë lloj forme. Qoftë Zoti Berisha, qoftë kushdo. Mirë apo keq, SPAK-u sot është aset kombëtar për shumë gjëra që po bën, që ne nuk prisim ti bën dhe shumë gjëra që ne presim ti bëj. A është SPAK-u më i mirë i mundshëm? Si çdo gjë tjetër dhe SPAK-u ka të këqija të veta dhe mangësi të veta. Por nëse ne krahasojmë SPAK-un, nëse ne krahasojmë SPAK-un me çfarë ishte dje, me çfarë ishte par dje, nuk është, mendoj është në rrugën e mbar. Shtetës së drejtës nuk ndërtohet në një ditë. Dhe sigurisht ne jemi në një situatë ku demokracia është e lënduar dhe nuk ka sesi sistemi gjyqësor të mos jetë i lënduar në një vend ku shumica e gjërave nuk funksionojnë siç do të duhet të funksionojnë. Edhe pse si shqiptarë nuk e meritojmë për shkak të nivelit kulturor që ne kemi si vend dhe shumë arsyeve tjera. Në këtë aspekt mendoj që mesazhi që vendimet e SPAK-ut duhet të respektohen ishin domosdoshmë. Nëse ai s'do shkonte sot padyshim që mund do të përballej me rendimin dhe nuk do isha i shqetësuar nëse do ndodhte, jo se do ishte justifikuar, por mesazhi duhet të jetë i qartë. Vendimet e gjykatave respektohen për te faktit nëse të pëlqen apo jo. Shumë herë edhe mua s'më pëlqen. Jam detyruar të kundërshtoj në formën e kërkuar nga ligji dhe këtu përfundon diskutimi. A nëse kemi pretendimet për te kësaj, sigurisht është prapë sistemi i drejtësisë, sepse duhet të kuptojmë që ky sistemi që nganjëherë ne na duket i keq, është i njëjti sistem ku ne shkëmbe përplasemi kur na bim qafë tjerë. Dhe nuk mund të përdorim dy standarde. Një herë kur ne kemi nevojë për të, ti themi je i mirë dhe një herë kur ky na kundërvjet, ti themi është i keq. Përkundrazi, sistemi nuk bëhet i mirë duke kritikuar. Sistemet në gjithë botën bëhen më të mirë duke i përkrahur dhe duke i bërë një kritik të shëndosh. Sigurisht kritikat duhet bëhen. Cilat janë ato gjëra që nuk shkojnë në kodin e procedurës penale? Po është ndryshimi që u bë për shkak të Zotit Tahir atëherë kur u bën ndryshimet e dy neneve. Në atë kohë nuk kërkoj që prokuroria të paraqiste prova. Majoranca për ta mbrojtur me çdo kusht mosdhënien e heqjen e imunitetit, tha do të sillni prova. Pasi solli prova ish bëri dhe praktikisht nuk e miratoi. Për të lexhiruar këtë çfarë ndodhi ndryshon dy nene dhe duket që ato dy nene, s'po i përmendem se si ia vlen më nga tru publiku me numra, praktikisht duket sikur ato që sta lejon kushtetuta e lejon këto dy nene. Në fakt, ato që sta lejon i parë, ta lejon i dyti, por është një kakofoni që e cila në thelb nuk mund të bëjë ndesh me thelbin e gjës që parashikon kushtetuta. Sepse kam dëgjuar edhe ca forma çuditshme që nuk është heqje lirie, është kufizim heqje lirie. Heqje lirisë e plotë është vetëm kur vdes njeriu, për ata që filozofët që kam dëgjuar shumë studio. Çdo formë që ne kemi është kufizim lirie. Kufizimi i plotë është vetëm kur njeriu nuk ekziston më. Edhe burgu është kufizim, sepse edhe ai atje brenda burgut ka ca liri të tjera. Pra liria nuk kufizohet 100% thjesht në burg. Dhe nuk ka dallim termi kufizim me heqje për efektet e zbatimit të standardeve të nenit 5 të konventës europiane apo të standardit që ne e quajmë prapë të drejtën e sigurisë personit për të mos u hequr liria në mënyrë të paligjshme dhe pa shkak ligjor. Në këtë aspekt normalisht çdo lloj forme që përdor kushtetuta nuk kupton çdo lloj mënyre, pra një deputet i cili duhet marrë po themim ledhen në asamblen parlamentare të Këshillit të Evropës edhe nuk shkon dot, nuk çka heqë lirie, ose një njeri që nuk shkon dot të vizitoj një njeri tjetër në Maqedoni sepse i është ndaluar pasaporta, apo forma të tjera detyrim paraqitje. Pra, në një kohë ku ti mund të kesh një gjë tjetër, do të duhet të shkosh se s'bën në rëndë, sepse na. Do të thënë të mundosh të justifikosh këtë gjë me këtë lloj argumentesh deri në nivel idiot, për mua në vetvete shbën edhe sikur të qëndroj gjithë thelbi, bëhet çesharake gjëja. Dhe s'është mirë që ne të kapemi dhe aq më pak të mundohemi të mbulojmë diellin me shosh, si i themi popullorse. Në këtë aspekt, besoj mesazhi është i qartë. Beteja për mua e Zotit Berisha për veten e vet ka efektin pozitiv, negativ për veten e vet, po paguan një kosto, por që nuk mendoj se duhet të shkojmë për tek saj, sepse edhe kaq për mua është tepër. Është tepër. Mirë, mbyllim çështjen Berisha, me që ju kemi këtu avokat, t'ju pyesim edhe për amnistinë
penale që është një gjë që më intereson dhe që është pengi politikës në këto momente dhe pse është kaq e nevojshme? Është e nevojshme, po të marrim dhënat. Jo më lart se dje po lexohet sa studime. Holanda në 2014 ka mbyllë 19 burgje, ndërsa në 2021 kishte mbyllë edhe 4 ose 8 tjerë. Pra nuk po ka nevojë më për burgje sepse njerëzit nuk po i çojnë më në burg. Përveç se kanë kriminaliteti. Kjo është një tendencë për gjithë vendet demokratike. Pra, një shoqëri normale nuk ka interesi një njeri për ca shkelje fare minimale siç kemi ne, ta mbajnë burg, sepse thjesht kryon një kosto të jashtë zakonshme. Një, sepse personi humbet lirinë dhe nuk prodhon për vendin, dhe dy, në shumicën e rasteve ku në Shqipëri ne një antar i familjes punon praktikisht, zakonisht babai, kryon dhe 5 viktima të pafajshme që mund të jenë antarët e familjes për cilët ti nuk kujdesesh. Dhe ne jemi vetëm vend bot ku jetohet më mirë për një pjesë qytetarëve, jetohet më mirë të jesh në burg, hahet më mirë sesa në shtëpi tënde i lirë. Ku flas për numrin e konsiderueshëm familjes që e kanë zero organizatë ndërkombëtare. Qartë. Pra, keq përdorimi masiv i paraburgimit si mas është një ndër pasojat që ka çuar në një mbingarkesë të jashtëzakonshme të sistemit. Nuk bëhet fjalë më për të respektuar standardet në një vend ku ti numri për banorëve për metër katror ka lënë 2 fishin 3 fishin e normal. Apo ku është mbushur dhe nuk ke mundësi të bësh politikë diferencuese, sepse nuk mund t'i ndash dot me grup mosha apo me kategori sepse kaq hapësira ka. Pra sistemi penitenciar i vujtës dënimit me thënë thjesht nuk mund të jetë efikas nëse nuk ka infrastrukturën e nevojshme, hapësirat e nevojshme që mund të bëjë edhe politika diferencuese të rishoqërizimit e tjerë. Ne kemi kthyr burgun në një sistem ndëshkimi dhe jo një rishikim sistem riedukimi siç do duhet të ishte. Që ky të kthehet në këtë formë, duhet që ta lehtësojmë. Nga ana tjetër është edhe humanist, një qendrim humanist që her pas here shteti për persona të cilët, pra çfarë dallimi ka nëse dikush bëri 19 muaj dhe jo 25 muaj burg. Asnjë lloj dallimi s'e ka, më beson nga pikpamja as psikologjike, as e shpagimit. Pra, një shoqëri e cila nuk është humane, është thjesht një shoqëri e cila jeton në një diktaturë të prehshme. Në këtë aspekt është iniciativë shumë e mirë. Kam vetëm një vërejtje që e kam historikisht për amnistit. Amnistit duke dashur që t'i kufizojmë maksimalisht, praktikisht bën një funksionale dhe shumica nuk përfitojnë. Unë mendoj që në një amnisti të përgjithshme siç duhet bëhet, edhe ato veprat e rënda që ne i përjashtojmë vazhdimisht, pa ku kemi veprat e rënda që kanë dënimet, nuk po them që atyre t'u falet dënimi, por edhe atyre mund të hiqet një gjë e vogël që t'u thotë shteti shiko. Edhe për ju që jeni më të këqinj se këta të tjerët apo më të rrezikshëm, kemi mëshirë dhe për ju. Pra në mënyrë qoftë edhe simbolike, le të bëhet një gjithë përfshirëse, sepse nuk e gjen gjë shtetin se një dënuar me 25 apo 35 vjet i ulet një vit. Çfarë dëmi pse ne si shoqëri? Është thjesht mentaliteti i një sistemi i cili e ka individin për objektiv shkatrimi, jo rishoqërizimi. Kështu që amnistia për mua duhet bëhet, duhet të hiqet shumica e ndalimeve për mendimin tim. Duhet të ketë dënime alternative. Dhe cilat mund të jenë këto? Shiko, përfitimi mund të jetë më i vogël për këto kategori për cilën ne i përjashtojmë zakonisht, por le të jepet edhe atyre një përfitim minimalist, thjesht për të thënë që shoqëria jon, pavarësisht edhe ju keni bërë ca vepra të rënda, edhe për juve mendon në një nivel pranueshëm. Edhe aty është një lloj shprehje tek e fundi njëri që ti e ke mbyll 35 vjet në burg, nuk është se i ndryshon asgjë ai 5 muaj, 6 muaj apo një vit që mund t'i ulej. Thelbi ky është. Pastaj mendoj që ka nevojë për rregullim për sa i përket çështjeve që ankohen gjykatëlar, sepse ka një problem, sepse më përpara çështjet e ankimuara nuk i kapte amnistia dhe janë detyruar njerëzit të kanë bërë gjyqje pafund. Mendoj që një rregullim të cilin mund ta bëjë kuvendi sepse projekt draftin e kam parë, për apelin u rregullua, mendoj kam edhe unë një kontribut në atë pjesë, po për rekurset në gjykatën e lartë nuk ka një adresim siç është bërë për apelin. Pra edhe për mendimin tim njerëzit duhet ta dinë përpara, sepse po patën çështjen e ankimuar në gjykatë lartë, nuk do të përfitojnë dot amnisti. Qartë. Në formulimet që janë. Ok, kam një pyetje, kjo amnisti apo këto dënime alternative e rrit kriminalitetin të paktën në këto vepra të vogla? Absolutisht, ja, nuk e rrit aspak, përkundrazi, amnistit kanë funksion e bëjnë sistemin më funksional. Pra nëse në prokurinë e Tiranës po themi, kemi prokurorë që nuk e din ku kanë zyrën se janë mbuluar nga dosjet. Ne themi pse si bëni shpejt. Po si do i bëj shpejt mos e ka kaq shumë dosje sa nuk i del koha ti kalë fizikisht. Duke hequr këto dosje që tek e fundit nuk është se bëjnë një dëm të madh. Korrupsion 5000 lek, korrupsion 2000 lek. Kjo lloj natyrash ordinare, të zakonshme. Nuk po them se këto janë vepra që s'duhet të dëshkohen.
japi mundësi që prokurori që ka 1000 apo 2000 dosje të bjerë në një numër të pranueshëm dhe të jap drejtësi këtyre tjerave që mbetet, se duke i majtë këto praktikisht po i le të gjitha dhe shumë çështje do kalojnë me parashkrim se thjesht nuk po ja del dot prokuroria. Kjo është pjesë e parë. Lehtëson sistemin e burgjeve. Lehtëson nga pikpamja sociale barrën që kanë familjet dhe vetë shoqëria dhe shteti jon. Bën gjykatën më taft për të zgjidhur çështjet më me efikasitet dhe ta bëj drejtësinë më pa, sepse do ketë më pak çështje në përduar. Dhe është një lloj në figurative, është ai kompjuteri që nuk punon, bllokohet dhe nuk ka asnjë mënyrë tjetër përveç se për ta fikë dhe për ta ndezë. Pra amnistia, e them në mënyrë shumë figurative, është një lloj rindezje e sistemit për të punuar më mirë. Dhe nuk kur nuk kemi abuzime që të bëhet amnisti me emra, në rastin konkret është një amnisti një projekt ligj shumë i mirë në krahasim me projekt ligjit e tjera, ka nevojë vetëm për këto çështje këndvështrimi është kjo, jo më shumë se sa gabime. Mendoj se do të sillte një gjë shumë të mirë për vendin. Dhe baza e një shoqërie demokratike është humanizmi. Dhe në fakt, sa më shumë e njeh sistemin e drejtësisë së një vendi, aq më shumë human bëhesh. Kjo duke filluar nga unë dhe kushdo tjetër. Sepse sa më shumë e njeh, kupton se sa pafajësi vriten për ditë nga sistemi. Për këtë arsye, gjen më shumë se sa kur zbatim parimi që më mirë nishin fajshëm jashtë, se sa një pafajshëm brëndë. Kështu që kjo amnistia lehtëson edhe këtë pjesë. Dhe në fund fundit pse mban peng politika pra këtë gjë jo, apo janë thjesht ato pazarë me njëri-tjetrin. Nuk mban peng, por situata në kuvend është shumë e vështirë. Normalisht kuvendi nuk është funksional për sa kohë thjesht votohet, por nuk diskutohet, nuk ka debat, nuk ka tani unë nuk po them se opozita ka gjithmonë drejt, ëh, po edhe të pranoj që opozita s'ka asnjëherë drejt, do ishte naive. Siç edhe nuk pranoj dot që edhe gjithë propozimet e majorancës janë pa drejtë. Jo, më ka shumë drejtë edhe nga ata. Pra ne duhet të kuptojmë që një shoqëri demokratike duhet të ketë ekuilibra. Parlamenti sot nuk ka ekuilibra se s'ka fare njëra anë mungon komplet pesha, kështu që ka vetëm njëra anë. Në këtë aspekt është bllokuar sepse kërkon në shumicë cilësuar, kërkon 84 vota. Megjithatë unë do ju lutesha antarëve të opozitës që t'i lënë gjithë ato sherrët që kanë, për arsye se me të vërtet ka shumë fëmijë, familjarë që presin të afërmet e tyre, të cilët me të vërtet mund të kenë bërë një gabim, por mund të rikthehen në shtëpi, për amnistinë të gjenë një konsensus, sepse nuk bëhet politik me drejtësinë. Dhe me këto lloj grupesh të cilat do të përfitojnë. Janë fëmijë, janë gra, një pjesë e madhe atyre që përfitojnë, janë njerëz me probleme të rënda nëpër familje që e kanë shlyer, themi atë dëm, fajin që kanë bënë ndaj shoqërisë. Kështu që mund të bëhet një diskutim, të marr pjesë në diskutim dhe nuk ka asgjë të vazhdojë protestën të nesërmen. Nëse do ndodh, nuk e di a do ndodh, por nuk e shoh më pozit të çështje. E shoh një çështje thellësisht njerëzore. Dhe në fakt ka duket se ka pasur sot shenja zbutje në Komisionin e Sigurisë mes pozitës dhe opozitës. Le të ndjekim kronikën për një koment fundit. Shqyrtimin e projekt ligjit për amnistinë penale, socialistët dhe demokratët duket se nisën duke toleruar njëri tjetrin në Komisionin për Sigurinë Kombëtare. Drafti i cili kërkon të falë disa të dënuar për kategori të caktuara të veprave penale, bashkoi pas më shumë se 4 muajsh socialistët demokratë në një mbledhje të komisioneve parlamentare, donse online. Zoti Gjaferi. Po, dëgjohem? Po, tani po. Për procedurë. Falenderoj që më dhatë fjalën. Ferdinand Gjaferi u bë pjesë e mbledhjes jo vetëm me praninë e tij virtuale, por proceduralisht, duke propozuar një amendament për projekt ligjin e amnistisë penale. Sigurisht e keni vënë re gjatë gjithë kohës që kemi punuar bashkë në atë komision. Unë jam informuar nga parimi që qytetarët prevalojnë jashtë dhe mbi betejën politike, për këtë arsye marr pjesë në këtë mbledhje komisioni, sepse minuta më parë kam depozituar në sekretarinë e komisionit një amendament pikërisht për projekt ligj që po diskutohet. Amendamenti Gjaferit parashikon faljen e personave që janë dënuar deri në 2 vite nga gjykata shkallës së parë, por që nuk ka marrë ende një vendim të formës së parë nga gjykata apelit. Në mbledhjen e ardhshme të komisionit, edhe socialistët do të sillin propozimet e tyre për shtrirjen e amnistisë edhe në disa parashikime të tjera të kodit penal. Amnistojnë çështjet që janë dhe personat të dënuar dhe të njëjta çështje nuk amnistohen për shkak të ndjekjes penale. Dhe duke përfituar nga rasti, po ja u them dhe për ju dhe për kolegët, po them, janë rreth
14 raste që janë kundra vajtje, që parashikohen dhe në anëmësitje, për nuk parashikohen në ndjekjen penale. Kërkesave të socialistëve, përfaqësuesit e qeverisë u shprehen pozitivisht, ku në shqyrtimin 9 për 9 do të përcaktohen kategoritë që do të përfitojnë faljen. Ne kemi dëgjuar Korinë, kjo ishte fryma sot në Komisionin e Sigurisë. Bravo qaf për këtë pjesë, biles edhe ndërhyrja që bëri ish ministri i drejtësisë, prapë për mua është shumë e saktë, ajo është një ndër problemet që ka amnistia. Do të thënë, mendoj që deputetët janë shumë mirë të interesuar dhe mendoj se duhet të, pra nuk ka kuptim tani që të mos fiks si ishte rasti, pra e amniston dënimin, por nuk amniston ndjekjen. Ndërkohë që praktikisht është e njëjta gjë. Për më tepër tani projekt ligji është bërë në qeshorë, meqense kemi shkruar në qeshorë projekt ligjin, thotë deri me datë 6 qeshor. Po mfal po ti, nëse më jeton në shkurtin e vitit tjetër, s'pun kemë qeshorën se kur e ke shkruar. Do të thënë deri në këtë pikë. Kështu që unë shpresoj që edhe presa e efektit të, se kur duhet të fillojë ajo gjë, duhet të fillojë që me miratimin e ligjit, me hyrjen në fuqi të ligjit, pse duhet ta lidhim ne me ditën se kur është tek Ministrisë së Drejtësisë me shkruaj draftin. Është një teknik legislative kret pa sens, se s'duhet përdor një fjalë tjetër. Kështu që mund me pash me shumë interes atë. Shpresoj që edhe Komisioni i Ligjeve të jetë po kaq i interesuar dhe të bëhet një amnisti e cila nuk bëhet as për PD-n, as për PS-n, bëhet për disa njerëz të cilët japin mundësi sistemit të rivjet në punë më mirë. Kjo është thelbi. Sondazi ishte kënaqësi biseda me ju. Faleminderit edhe ju. Partia Demokratike e Rithemelimit me anë të antarit të kryesisë Enver Bozdo kërkoi nga i stat publikimin e dhënave të censit. Bozdo nga Celia Blu deklaroi se rezultatet e censit mund të manipulohen. Lajmërimi i stat se rezultatet nuk mund të shpallen përpara qershorit është një këmbanë fort alarmi mbi besueshmërinë e shifrave që qeveria do na servir. Vonesa e pajustifikuar në shpalljen e rezultateve të censusit në Shqipëri, kur përpara 12 vitesh nga qeveria Berisha, këto rezultate u shpallën brenda 3 muajsh, hedhin dyshimet forta mbi shifrat që qeveria do të na servir. Veçanërisht mbi temën e nxehtë, atë të braktisjes masive të vendit në dekadën e fundit. Të dhënat zyrtare të Bashkimit Evropian tregojnë se në dekadën e fundit afro 1 milion shqiptar janë larguar nga vendi. Informacionet paraprake që vinë në rrugë informale tregojnë se edhe censusi i fundit konfirmon këtë fakt, se në Shqipëri jetojnë vetëm 1.8 milion banorë nga 2.8 milion banorë që jetoni në vitin 2011. Po këto dhëna informojnë se presioni politik mbi stat është shumë i fortë për të fshehur të vërtetën e tmerrshme të braktisjes së Shqipërisë. E vërteta është se popullësia e Shqipërisë është reduktuar me 35% gjatë kësaj dekade. Burra që marrin mbi emrat e bashkëshorteve për të shmangur penalitetet të ndryshme përfshi edhe ekspulset në vendet e BE-s apo për qëllime dokumentacioni janë disa nga arsyet e martesave fiktive në qytetin e Vlorës. Këto lloj martesash janë zbuluar në momentin kur çiftet kanë kërkuar divorc pa konsumuar ende martesën e lidhur. Tashmë në shoqërinë tonë, shtimi i numrit të divorceve mes çifteve të reja dhe atyre që kanë vite që bashkëtojnë nuk është më një fenomen që përbën lajmë. Madje në Vlorë të dhënat flasin se numri martesave të reja është thuajse i njëjtë me numrin e divorceve. Por në qytetin bregdetar, procedurat e divorceve kanë zjerë në pa edhe disa marifete që shfrytëzojnë martesat për qëllime të tjera. Në gjuhën juridike, këto lloj martesash emërtohen si martesa fiktive. Një nga avokatet e Vlorës që ka përfaqësuar shumë raste të zgjidhjeve të martesave, shpjegon për A2CNN se si e kupton një martesë fiktive dhe arsyet e kësaj manovre deri diku ligjore. Martesa fiktive vjen në rastin konkret ku nga data lidhjes së martesës dhe deri në momentin që vin para avokatit për të zgjidhur martesën, është një kohë e shkurtër brenda së cilës kjo martesë nuk është konsumuar. Dhe nuk ka sesi në një kohë kaq të shkurtër të ketë një fakt për zgjidhje martese. Pastaj vjen edhe përdorimi mbi emrit të palës tjetër dhe kuptohet fare mirë që martesa është fiktive dhe është bërë për realizim dokumentacioni, sidomos jashtë shtetit që është rëndom këto 2 vitet e fundit. Kanë ardhur gjithmonë duke uritur kjo pjesë. Në këtë rast nuk mund të kërkojmë zgjidhje martese kur vim në DNI, se jo gjithmonë palët na e thon të fakt, megjithatë ne i vëmë edhe nga koha e shkurtër e lidhjes së martesës. I kërkojmë pastaj pavlefshmërinë në gjykat, për shkak se martesa nuk është konsumuar dhe është shfrytzuar për dokumentacion ligjor. Por si është numri mes divorceve të martesave fiktive dhe atyre të martesave të vërteta?
Le të themi që po vim duke u barazuar, për fat keq. Po shfrytëzohet jashtë masë kjo metodë, për të mos folur pastaj për persona që kanë penalitete dhe mundon të shfrytëzojnë si mënyrë për të shmangur nga dëmimi. Sa kaq po vëret një tendencë e re e çifteve, të cilët kanë filluar tashmë të shmangen martesës dhe detyrimeve që lindin prej saj, duke zgjedhur bashkëtesën. 110 shtetat shqiptar kanë rënë prej grupeve trafikante në 2023-shin sipas UNICEF. Në një fushat ndërgjegjësimi në Tiranë, zëvendës ministra e Brendshme Romina Kuko bëri të ditur se teknologjia ka qenë një faktor ndikues në trafikim, teksa për cilën në Shqipëri do të ngrihet një ligj i posaçëm për dhunën në rrjetet sociale. Trafikimi i qenieve njerëzore mbetet një fenomen shqetësues edhe për Shqipërinë. Në nisjen e një fushate ndërgjegjësuese, zëvendës ministre e Brendshme Romina Kuko bëri të ditur se një problem i shtuar për trafikimin mbetet dhe teknologjia, për të cilën në Shqipëri do të ngrihet një ligj i posaçëm për dhunën në rrjetet sociale. Dhia është shumë e hollë që ndan sot jetën virtuale nga ajo reale. Kështu që së shpejti edhe nga Ministria e Brendshme dua ta deklaroj këtu për herë të parë sot ne po shohim për të patur ndoshta një legjislacion, ndoshta një ligj apo një kuadër ligjor që penalizon pjesën e dhunës online. UNICEF bën të ditur se në Shqipëri për vitin 2023 në gratskën e trafikimit kanë rënë 110 qytetar. Në vitin 2023, qeveria shqiptare dhe OJQ-t identifikuan 110 viktima të mundshme dhe 2 viktima zyrtare të trafikimit, nga të cilat 67% ishin fëmijë dhe 29% gra. Përvoja UNICEF-it sugjeron se numri fëmijëve që bien viktima të trafikimit është më i lartë se sa raportohet globalisht. Pjesë e hapjes së fushatës kundër trafikimit të qenieve njerëzore ishte dhe ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Tiranë, Alstair King Smith, i cili bëri thirrje qeverisë shqiptare për frenimin e migracionit të paligjshëm, pasi trafikantët synojnë këto grupe. Ka një ulje me më shumë se 90% e migrantëve nga viti 2022 në vitin 2023. Sipas British Council, 2/3 të rinjve duan të ikin nga Shqipëria, dhe trafikantët e shfrytëzojnë këtë gjë. Ndaj duhet që të rriten mundësitë e të rinjve për punësim dhe mbështetje në Shqipëri. Prej trafikimit bien kryesisht fëmijët, por dhe të rinjt. Instituti i Shëndetit Publik ka nisur fushatën e vaksinimit kundër kancerit të qafës së mitrës, duke filluar nga kjo javë dhe përgjatë gjithë vitit. Vajzat e moshës 14 deri 20 vjeç kanë mundësi të kryejnë vaksinën kundër HPV-s. Ajo është një dozë dhe do të kryhet pranë qendrave shëndetësore krahas vaksinimit të detyruar për vajzat 13 vjeçare. Për të parandaluar shfaqjen e kancerit të qafës së mitrës tek gratë, Instituti i Shëndetit Publik nis fushatën e vaksinimit nga vajzat e reja. Duke filluar nga kjo javë, të gjitha vajzat e moshës 14 deri 20 vjeç kanë mundësi të kryejnë vaksinën 4 valente të HPV-s, e cila siguron mbrojtje nga human papiloma, virusi shkaktar i kancerit. Vaksina është falas për këtë fushatë vaksinimi dhe ofrohet me një dozë. Rekomandohet për të gjitha vajzat që janë momentalisht 14 deri në 20 vjeç, paralelisht me vajzat që janë 13 vjeç. Të gjitha qendrat shëndetësore po bëjnë një mikroplanifikim. Do të thënë çdo vaksinatore po shikon të regjistrat e saj, të gjitha vajzat që momentalisht janë 14 deri në 20 vjeç, të cilat do të thirren në mënyrë të organizuar, aplikohet vaksina e Merkut, Gardasil, 4 valente. Janë të katër llojet e HPV-s që momentalisht i kemi në qarkullim në vendin të gjitha vendet e Europës. Mbi 10.000 doza vaksine janë shpërndarë në të gjitha qendrat shëndetësore të vendit për fushatën e vaksinimit ndaj HPV-s. Ky proces do të vijojë paralelisht me vaksinimin e detyruar për vajzat 13 vjeçare. Referuar shteteve të tjera që prej vitesh e aplikojnë këtë vaksinë, specialistët e IHP-s i presin rezultatet e saj pas gati një dekade. Ky është një faktor plus për të parandaluar dhe për të mbrojtur nga kanceri i qafës së mitrës. Shumë vende kanë mbi 10 vjet që e kanë përdorur dhe kanë parë rezultate të tyre, kur kanë parë një ulje të konsiderueshme të rasteve dhe sidomos nuk ka patur vajza të vaksinuara që kanë qenë pozitiv më vonë me kancer të qafës së mitrës. Mbas 10 viteve ndoshta do shikojmë një rezultat edhe për vendin tonë. Fushata e vaksinimit ndaj HPV-s për grup moshat 14 deri 20 vjeç do të shtrihet gjatë gjithë vitit 2024, ndërsa për vajzat 13 vjeçare, ajo është e detyruar dhe do të vijojë sipas kalendarit. Kjo vaksinë re vetëm me një dozë, e cila aplikohet prej një viti në vendin tonë, ka një mbulesë vaksinale nga 80% deri në 100% në varësi të qyteteve.
Pas pak do të ndiqni kabineti kryeministit Dimitar Kovacevski do të dorëqet të entën për të hapur rrugën qeverisë teknike të drejtuar nga Talat Xhaferi. Kovacevski tha se zgjedhjet e reja në maj do të jenë zgjedhje mes lindjes dhe perëndimit. Shtetet e Bashkuara dhe Britania kanë sulmuar sërish militantët Huthi në Jemen. Në hakmarrje për vrasjen e dy marinësave në shënjestër përfunduan 8 lokacione të rëndësishme të rebelëve që mbështeten nga Irani. Kabineti i kryeministit Dimitar Kovacevski do të dorëqet të entën për të hapur rrugën qeverisë teknike të drejtuar nga Talat Xhaferi. Kovacevski tha se zgjedhjet e reja në maj do të jenë zgjedhje mes lindjes dhe perëndimit. Qeveria e Maqedonisë së Veriut do dorëqet të entën për të hapur rrugën formimit të qeverisë teknike. Këtë e bëri të ditur kryeministri Dimitar Kovacevski. Dorëqen do ta paraqesë edhe kryetari i kuvendit Talat Xhaferi, i cili pritet të emërohet kryeministri i qeverisë teknike, që do të funksionojë 100 ditë apo deri në zgjedhjet parlamentare që do të mbahen më 8 maj. Sipas Kovacevskit, zgjedhjet e ardhshme do të jenë zgjedhje mes perëndimit dhe lindjes. Bëtë fjalë për zgjedhje, ku ju keni partitë politike të qendrës dhe të qendrës së majtë, apo partitë politike të qendrës dhe të qendrës së djathtë, por në vendin tonë, tani do të ketë zgjedhje në të cilat do të përballen partitë politike që favorizojnë orientimin perëndimor të shtetit dhe partive politike që janë për një orientim të qartë lindor të vendit. Para votimit të qeverisë së re, kuvendi duhet të zgjedhë krye parlamentarin e ri Jovan Mitreski, aktualisht kryetari i grupit parlamentar të lidhjes social-demokrate. Qeveria teknike bazuar në ligjin për zgjedhjet formohet 100 ditë para çdo cikli zgjedhor dhe ka për detyrë organizimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve parlamentare. Pjesë e kësaj qeverie përveç partive që aktualisht përbëjnë ekzekutivin, LSDM-ja, BDI-ja dhe Alianca për Shqiptarët, duhet të jetë edhe opozita, konkretisht VMRO, DPMNE-ja, të cilës i takojnë Ministria e Punëve të Brendshme, ajo për punë dhe politikë sociale, si dhe tre zëvendës ministra me kompetenca të veçanta. Por kryetari VMRO DPMNE-s Ristian Mickovski ka thënë se deputetët e saj nuk do të votojnë për qeverinë teknike, pasi janë kundër që ajo të udhëhiqet nga Talat Xhaferi, të cilin e akuzojnë për shkelje të shumta ligjore gjatë punës si kryetari i kuvendit. BDI-ja nga ana tjetër ka paralajmëruar se në rast se VMRO DPMNE-ja nuk voton kandidatët e saj për ministra, atëherë BDI-ja nuk do të votojë kandidatët e VMRO-s. Zgjedhjet parlamentare në Maqedoninë e Veriut mbahen më 8 maj. Së bashku me raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Ministri i Jashtëm Izraelit ka shokuar kolegët nga Bashkimi Evropian gjatë një takimi në Bruksel ku fol për paqen në lindjen e mesme. Ai propozoi ndërtimin e një ishulli të veçuar për Ballë Gazës për të vendosur atje të gjithë palestinezët e enklavës, një ide që për shumë solli në mendje ndërtimin e një kampi për qëndrimi. Izraeli ka shokuar ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian. Shkak për këtë është një propozim që ka ardhur nga shefi i diplomacisë së shtetit hebre, Israel Katz, në takimin e rëndësishëm në Bruksel për paqen në lindjen e mesme. Ministrët e jashtëm të BE-s u tronditën kur në monitor ju shfaq një video që tregonte planin për ndërtimin e një ishulli artificial në Gaza. Sipas planit të Izraelit, të gjithë palestinezët e enklavës mund të zhvendosen për në atë që po konsiderohet gjerësisht si një kamp për qëndrimi. Duaj ta kishte shfrytzuar më mirë kohën në dispozicion, sa pas takimit shefi i BE-s për politikën e jashtme Josep Borrell, duke e shfaqur publikisht zemëratën e tij. Ministri i Izraelit na prezantoi planet e tij për ishullin artificial në brigjet e Gazës dhe për një lidhje hekurudhore me Indin. Ai duhet të fokusohej në sigurinë dhe në shpjegimin e numrit të lartë të vrasjeve në Gaza, nënvizoi më tej Borrell. Katz e ka promovuar edhe më herët planin e tij, kur ushtronte detyrën e ministrit të transporteve në vitin 2017 si një lokacion alternativ për palestinezët e Gazës, madje duke kërkuar që komuniteti ndërkombëtar të paguante për ndërtimin e ishullit artificial që do të kontrollohej nga Izraeli. Kjo vjen mes zemrimit gjithnjë në rritje me administratën e Benjamin Netanyahut nga aleatët e afërt. Gjatë fundjavës, kryeministri refuzoi zgjidhjen me dy shtete në një sfidë të hapur ndaj kërkesës së presidentit amerikan Joe Biden. Shtetet e Bashkuara dhe Britania kanë sulmuar sërish militantët Huthi në Jemen në hakmarrje për vrasjen e dy marinësave. Në shënjestër përfunduan 8 lokacione të rëndësishme të rebelëve që mbështeten nga Irani. Amerika hakmerret për dy ushtarët që humbën jetën në detin e kuq. Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe kanë kryer një operacion të dytë të përbashkët kundër militantëve Huthi në Jemen.
Aleatët nuk po munden që të ndalojnë sulmet e grupit paramilitar që pretendohet se mbështetet nga Irani, Dajanieve në detin e kuq. Sekretari i jashtëm britanik David Cameron thot se Londra dhe Washingtoni duan të dërgojnë mesazhin më të qartë të mundshëm se fjalët e tyre do të mbështeten nga veprimet. Ajo çfarë militantët Huth po bëjnë është e papranueshme, është e paligjshme dhe po kërcënon lirinë e lundrimit. Kjo është arsyeja pse ne kemi ndërmarrë veprimet. Krahas këtij veprimi është një grup i tërë masash që do të marrim duke përfshirë sanksione dhe presione të tjera kundër grupit Huth, kombinuar sigurisht me veprimin që Marina Mbretërore po ndërmerr me të tjerët në detin e kuq. Pentagoni tha se sulmet e SHN-s goditën 8 objektiva, duke përfshirë një depo nëntokësore dhe aftësinë e mbikëqyrjes të militantëve Huthi. Grupi paramilitar ka shënjestruar anije që ata thonë se janë të lidhura me Izraelin dhe Perëndimin, që udhëtojnë përmes rrugës së rëndësishme tregtare të detit të kuq. Pentagoni tha se sulmet e fundit ishin tepër të nevojshme. Shpërthime të mëdha u raportuan në kryeqytetin e Jemenit, Sana, i cili kontrollohet nga Huthit. Ky grupim, ashtu si herët e tjera, kërcënon me reagim të ashpër pas shënjestrimit të fundit. Mirë, do të kalojmë në një spot të shkurtër të publicitar për të rikthyer më pas me të tjera kronika dhe intervista në studio. Pasuria më e madhe që ka njeriu është shëndeti. Për të kuptuar shëndetin ton, na duhen këshillat e duhura. Ne do të vim në shtëpi tuaj përmes një program të veçantë. Shqetësimet, dhimbjet, kurat dhe trajtimet e duhura. Ne do të zgjedhim mjekët më të mirë. Një program kushtuar mirëqenies dhe një jetë më të shëndetshme. Ne besojmë se shëndeti është mbi të gjitha. Çdo të shtunë në 18:15. Diagnozë nga Freskida Miloti. Mirë, jemi rikthyer përsëri në studio. Anesti Bajramemaj është në Rrugicën, ku prej më shumë se 20 ditësh protestohet kundër arrestit Berishës. Anesti, prej mëngjesit ka shkuar dhe i rikthyer disa herë gjatë ditës sotme në rrugën Mustafa Matoiti, atë që demokratët e quajnë rruga e shpresës. Berisha ju përgjigj pak sot, ndërsa pritet të jap edhe mesazhet nga dritarja e banesës së tij si çdo pasdite, apo jo?
Po, Andi, duket se liria e Zotit Berisha nuk e ka shtuar entuziazmin e demokratve, pasi në rrugicin e shpresës atmosfera duket e njëjt, njësoj si 22 ditët e tjera të janarit, kur edhe është protestuar në mbështetje të tij, pasi të gjithë demokratët e cilësojnë arrestimin e Zotit Berisha si të paligshëm dhe të dirigjuar politikisht nga kryeministri Edi Rama. Nga ajo që kemi të zhguar pak minuta më parë, teksa demokratët ishin duke u mbledhur në mbështetje Zotit Berisha, kemi parë se nuk ka një numër të shtuar të protestuesve, por janë po të njëjtët emra dhe të njëjtat fytyra që kemi parë në netët e kaluara në çdo mbrëmje këtu në rrugicën e shpresës, siç është pagëzuar nga të gjithë demokratët. Protesta për ditën e sotme nuk ka nisur ende zyrtarisht, pasi folësit në këtë protest ende nuk kanë nisur të mbajnë fjalët e tyre para demokratëve, dhe as Zoti Berisha ende nuk ka dalë në balkonin e banesës së tij për të përshëndetur mbështetësit e ti, demokrat dhe qytetar të Tiranës, të cilët vinë çdo natë poshtë balkonit për të treguar se janë me të, dhe betejë e Zotit Berisha kundër spakut do të bëhet jo vetëm, por do të ketë edhe Partinë Demokratike dhe një pjesë të qytetarëve pas tij. Ndërkohë që përmes procedurës ligjore hetimi pritet të zgjasë. Vetëm nesër pritet mësojmë edhe vendimin e apelit për ankimin e Berishës ndaj masës së sigurisë arrest shtëpiak. A ka një plan nga demokratët se çfarë do të bëjnë? Demokratët kanë deklaruar shpesh do të ketë protesta, do të ketë mosbindje civile, por duket se sa më shumë ditët shtohen, aq më e largët është edhe dita e mosbindjes civile. Nga ajo që kemi mësuar nga kontaktet ditët e fundit, thuhet se protesta poshtë shtëpisë së doktor Berishës do të vijojë, por nuk ka një plan konkret për protesta të mëdha si që edhe ka ndodhur në vitet e shkuara, ku është mbush bulevardit Dëshmorët e Komit apo sheshe të ndryshme në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Ajo që është e sigurt është protesta poshtë shtëpisë së Zotit Berisha do të vijoj edhe në ditën e vim, deri në momentin që Zoti Berisha do të marrë një masë më të lehtë sigurie dhe nuk do të ketë më masën e arrest shtëpiake, që cilësohet si një masë jo proporcionale me atë çfarë, me akuzat që Zoti Berisha, me akuzat e spakut që rëndojnë mbi Zotin Berisha. Ndaj mund të themi se plani i vetëm dhe linja e vetme ku po punon demokratët është bashkimi demokratëve dhe jo organizimi protestave masive. Ka pasur takime në fakt të Zotit Noka, të Zotit Boçi dhe të Zotit Bilukbashi me degë të ndryshme të Partisë Demokratike, por edhe me kryetarët e degëve në të gjithë Shqipërinë, por sërish nuk është konkluduar në një plan konkret për një datë të caktuar për një protest mbarkombëtare, siç edhe është deklaruar shpesh si nga Zoti Berisha kur ishte në liri, por edhe nga eksponentët e tjerë të Partisë Demokratike, qoftë nga foltorja e parlamentit dhe qoftë nga foltorja në Selim Blu. Anise, ti ke biseduar me deputetin Ervin Saliani, nënkryetari i grupit Demokrat, i cili pothuajse ka munguar në media këto kohë. Intervista me të do ta transmetojmë në orën 19 në ditar, por në mënyrë të përmbledhur, çfarë kuptove nga Saliani mbi qëndrimin e tij për aksionin opozitar? A duhet të ndryshojë? Zoti Saliani, pas një kohë të gjatë që ka heshtur për mediat, ka folur për Art 2 CNN dhe intervista e plotë, siç e tha dhe ju, do të transmetohet në orën 19. Mund të themi se Zoti Saliani ka deklaruar për herë të parë se aksioni opozitare ka përmbushur qëllimin dhe tashmë duhet të parë në fronte të reja për të vijuar një aksion më divers, më të ndryshëm. Sipas tij, protesta e arriti atë qëllim që ishte, që ndërkombëtarët e kuptuan që opozitës po i mohojnë të drejtat, po ashtu edhe qytetarët kanë kuptuar se opozita po lufton për të drejtat e saj. Po ashtu, Zoti Saliani flet edhe për bashkimin e Partisë Demokratike, ku sipas tij brenda 2 javësh do të konkludohet i gjithë aksioni prej muajit që kanë nisur tashmë mes demokratëve, ku nuk përjashtoi mundësinë që Zoti Berisha të jetë kryetari legjitim i Partisë Demokratike, edhe pse nuk njihet nga një pjesë e madhe e deputetëve të Partisë Demokratike. Sipas Zotit Saliani, Zoti Berisha tashmë është konfirmuar me votë jo vetëm nga demokratët, por edhe nga qytetarët si kryetar legjitim i Partisë Demokratike. Në këtë bashkim të Partisë Demokratike do të mungojë Lulzim Basha, pasi për Zotin Saliani, por edhe për një pjesë të madhe të deputetëve, Zoti Basha nuk është më pjesë e opozitës, por është një pjesë e qeverisë. Po ashtu në këtë intervistë Zoti Saliani flet edhe për reformën zgjedhore, për propozimet
që ka Partia Demokratike dhe se si do të vijoj Komisioni i posaçëm i reformës zgjedhore. Na kujtove pak më parë që në mbledhjet e fundit të forumeve të Partisë Demokratike të rithemelimit u lan disa porosi të qarta, madje do të përcaktoheshin edhe katër koordinatorë. Çfarë ndodhi me këto porosi, pse nuk po funksionon? Apo që të realizohen duhet pikërisht ky bashkim i cili në radhë parë duhet pranohet nga Gazmend Bardhi. Pritet në fillim që të bëhet bashkimi të gjithë deputetëve dhe të ketë një strukturë të re të Partisë Demokratike e më pas do të funksionojë edhe risia që mund të themi për katër koordinatorë. Zoti Berisha edhe pse mori disa vendime mund të themi të njëanshme sa i përket aksionit opozitar, tashmë duket se rithemelimi do të pres edhe pjesën tjetër të deputetëve, zoti Bardhi dhe mbështetësit e tij për të pasur një aksion më të qartë se si duhet vijoj opozitarizmi, jo vetëm parlament, por edhe në terren. Mirë, protesta ka filluar në këto momente, protesta e radhës pra pranë rrugizës së shpresës, siç e quajnë demokratët, le të vijojmë për pak çaste pra në pritje edhe të fjalës së Sali Berishës. Në këto momente po dëgjojmë Lisander Hoxha. Kjo situatë nuk është kaq e thjeshtë. Këtu po vidhemi në mënyrë më skandaloze. Në 112 vite shtet nuk ka ndodhur vendin tonë që të jetë një qeverisje më të dëmshme për shqiptarët se qeveria e Tiranës. Tu ka një komplot dhe vlezër dhe motra ndaj faktorit shqiptar në rajon, ndaj shqiptarët Shqipërisë, shqiptarët Kosovës, shqiptarët Maqedonisë, shqiptarët Malezi, është një komplot organizuar nga George Soros. Organizuar nga George Soros, spekulanti i madh që kërkon të mbaj peng fatin e popujve të varfër, por nuk do të mbash do të peng Shqipërinë. Edi Rama e filloi duke ndjekur me përpikmëri ato pika të një plani makiavelist që George Soros ja dorëzoi 2013-ën. E filloi me dhunë. E mbani mend dhunën. E mbani mend çizmet e policisë, teksa arrestonin 30.000 qytetarë pa ligj në shkelje të plot kushtetutës, vetëm e vetëm për të ngjallur terror. Ai mbani mend fëmijët, gratë që i tërishnin zvarr. Policia çetnike Edi Ramës, vetëm e vetëm për t'ju thënë shqiptarëve që unë nuk pyes për ligje, se kam policinë dhe do t'ju shtyp me çizmen e policisë. Kjo ishte për t'ju dekurajuar. Prandaj e nxori policinë nga misioni i saj. A ju kujtohet Sajmir Tahiri, ministri blet punëtore, që mori çetnikët, shkojnë lazarat për terrorizuar plesë dhe plaka dhe mbolli të gjithë Shqipërinë me kanabis, pasojat e cilave po i vuajnë dhe sot shqiptarët. Po jemi kthyer në një vend që eksportojmë drogë për fat këtyre kriminalëve, po nuk jemi ne këta. E vazhdoj me pikën e dytë, kapja e të gjitha institucioneve të pavarura të Shqipërisë, që nga inspektorati i lartë i deklarimit pasurisë, i cili guxoi të kërkonte të dhëna mbi Edi Ramën që deklaronte 3000 euro dhe gëzonte vila e pallate, duke përfunduar tek parlamenti, presidenti dhe fatkeqësisht opozita, e cila mbylli faqen e një demokracie fasad. Deri në vitin 2021, kur ne u ngritëm, s'kishte asnjë kuptim qeverisja demokratike Shqipërisë. Ishin të gjithë në një tepsi. Fatkeqësi e madhe, por ne u ngritëm, sepse ne dim të ngrihemi dhe dim përmbysim. E treta, është një plagë e madhe e cila na ka prekur të gjithëve. Ne që jemi këtu, ata që na ndjekin përmes ekranit nga të gjithë bota ku kanë emigruar, shpopullimi. Nuk ka qenë i rastishëm. Shpopullimi i Shqipërisë është pjesë e planit makiavelist të George Soros për ta shkatruar Shqipërinë. Jemi vetëm vend në botë që nuk jemi në luftë, që nuk ka një krizë të madhe natyrore dhe na mungon gjysma e popullsisë. Nuk janë rastësi këto. Këto janë për na sunduar, po jo ne. Skatërti, pjesa më e dhimbshme që mund t'i ndodhë një kombi është ti kapësh drejtsinë. E dini çdo thotë kjo? Ti jetosh në një shoqëri pa drejtë. Në një shoqëri ku nuk ja vlen të investosh, se shteti që cakton, banda që sundon, se kush ka të drejtë, është ky shtet i cili dhunon çdo biznes që i del kundër, është ky shtet i cili sërëllat shqiptare dyrët e gjykatave dhe u bë një eksperimenti të tmerrshëm me drejtsinë në Shqipëri. Asnjë shtet nuk guxon
të bëj atë që i kanë bërë Shqipërisë, sepse e din që një shoqëri pa drejtësi është një shoqëri e vdekur. E kush e don më shumë drejtësinë se demokratët? Kush e don më shumë drejtësinë se shqiptarët? Kush e don më shumë drejtësinë se opozita një vendi, se na paraqesin sikur jemi kundër drejtësisë? Ne e duam drejtësinë. Imagjinonim që përmes ndihmës partnerëve tanë të ngushtë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, do të ndërtonim një sistem drejtësie të atill, i cili do t'i vinte një kapak tranzicionit. Në fakt, nuk bëm gjë tjetër, nuk bën gjë tjetër, verse hapën pusetën e korrupsionit dhe me disa çakenj të sistemit drejtësisë po mundohen ta mbajnë peng tranzicionin, po jo për shumë kohë. Një pikë tjetër e cila e detyroi George Sorosin pasi e pa se Shqipëria nuk mund të kapet, është ja u paraqiste Edi Ramën ndërkombëtarëve si shpëtuesin e tyre. Vërtet ky nuk qeveris mirë, po ky u zgjidh punë, u merr emigrantët, u merr armët kimike. Po është djali mirë ky Edi, ta mbaj Edin. Kurrën e kurrës nuk do të ndodh kjo punë. Një pikë tjetër e cila nuk ishte një pjesë nga protesta e radhës pra e simpatizantëve të Sali Berishës pranë pikërisht rrugicës, sipas demokratëve rrugica e Lirisë pikërisht përballë shtëpisë ku ai ndodhet në arrest shtëpie. E se më tej kryeministri Sali Berisha mbriti për herë të parë sot në SPAK për llogaritë e hetimit të dosjes Partizani, pas gati 1 orë 40 minuta përballë prokurorëve, Berisha tha se gjetin në SPAK një grup të terrorizuar. Ndjekim Armand Bajrami. Kur një patrull policie mbërriti poshtë shtëpisë së ish-kryeministrit Sali Berisha mëngjesin e së martës, në kafenen pranë ndodheshin edhe dy avokatët e tij. Të dy palët kishin një qëllim: të shoqëronin liderin demokrat në SPAK. Pas 25 ditësh izolimi në banesë, vajtja në SPAK nën kuptonte pak orë liri për Sali Berishën. Betejë vazhdon. Betejë pa kthim vazhdon. Po, vetëja para prokurorisë oposaçme, ish kryeministri u përball me brohërimat e deputetëve të Partisë Demokratike dhe mbështetësve të tij, që prej 3 javësh i dëgjonte vetëm nga dritarja. Jam sot këtu për denancuar Edi Ramën dhe grupin organizuar kriminal në këtë ndërtesë. Gjatë nëntorit dhe dhjetorit të vitit kaluar, ish-kryeministri Sali Berisha refuzoi dy vendime gjyqësore që e detyronin të paraqitej në prokurorinë e posaçme SPAK. Por mëngjesin e kësaj të martë në orën 10:04 minuta, ish-kryeministri kaloi këtë portë për të shkuar në prokurori dhe për të përballur sy më sy me dy prokurorët që e akuzojnë për korrupsion. Hajde këtu. Doktor. Përballja e Berishës me prokurorët nuk zgjati më shumë se 1 orë 40 minuta dhe sipas ish-kryeministrit nuk kishte qenë një përballje klasike mes prokurorëve dhe një personi nën hetim. Gjeta aty një grup të terrorizuar në një karrige bosh që ndronte me Gonigal. Në karrigen tjetër ishte ulur Edi Rama. Nuk u mur vesh se kush drejtoi pyetje më shumë, ata mua apo unë atyre. Kam ardhur këtu ju thash të shem piramidën e turpshme të mashtrimit që keni ndërtuar. Me shpifje, trillime, mashtrime, falsifikime. Berisha i konsideroi pyetjet e prokurorëve si mediokre, ndërsa avokati si jashtë procedurës. Ish-kryeministri pretendoi se ka prokuror të SPAK që kanë bashkëpunuar me ish-agentin e FBI Charles McGonigal dhe se PD ka dërguar një material në SBA për këtë çështje. Kam djeni të plot që skapistët kanë patur lidhje të ngushta me McGonigalin. Dhe në momentin e saktuar unë absolutisht do i bëj publike, por sheroj gjithashtu se ne kemi dërguar një dosje. Partia Demokratike ka dërguar një dosje pranë autoriteteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I pyetur nga dy CNN nëse i druhet djegje së mandatit të deputetit, nëse nuk lejohet të dalë nga arresti shtëpiak për të një afati 6 mujor, Berisha u përgjigj. Dispozita ligjore përcakton sa çështja e mosvajtjes tyre në punë vendoset vetëm pas vendimit të prerë të gjykatës. Sigurisht ajo është pjesë e skenarit. Sigurisht ajo është pjesë e skenarit. Por teksa ju përgjigj interesit të gazetarëve, a e konsideroi ish-kryeministri të thyer urdhërimin e gjykatës për të mos komunikuar me të tretë? Po më dolën gazetarë përpara, harroje ti se unë njoh ligj tjetër përveç ligjit të fjalës lirë dhe komunikimit me ta.
Në rrugën e kthimit, mbresat e orëve të lirisë lidhin me mbështetësit. Por kënaqësia ishte shumë fisht të vazhdonim me ta betejën. Mirupafshim. Edhe ju ftoj në miting, sot pasdite në miting të gjithë. Kryeu i Partisë Lirisë Ilir Meta vlerëson rezolutën e Komitetit Ndërparlamentar të Stabilizimit Asociimit në një deklaratë për mediat. Meta u shpreh se gjuha e përdorur në rezolutë tregon gjendjen alarmante që po kalon vendi ynë. Po ashtu ai bën thirrje që të respektohen rekomandimet e OSBE për reformën zgjedhore. Përshëndet rezolutën e Komitetit Ndërparlamentar të Stabilizim Asociimit Parlamentit Evropian. Ne vlerësojmë gjuhën e drejtë për drejtë të përshkrimit situatës dramatike në vendin tonë, në veçanti diagnostikimin e duhur të gjitha problematikave në çdo fush që e kanë bërë të pamundur përparimin e vendit tonë në këtë proces. Bashndaj të njëjtin qëndrim lidhur me nevojën ulurise të forcimit të llogaridhënies ndaj qeverisjes, sidomos përmes përdorimit të mekanizmit të mikqyrjes, përfshirë komisionet hetimore që janë një drejtë kushtetuese dhe pamohueshme e opozitës. Është tepër serioze dhe kritike që pavarësisht krijimit të komisionit parlamentar ad hoc për reformën zgjedhore në shkurt 2022, nuk është bërë asnjë përparim në miratimin e ndonjë teksti dhe në adresimin e rekomandimeve të pazgjidhura të OSBE Odir dhe Komisionit Venecias, ndaj i bashkojmë thirrjes për përfshirjen e fortë të parlamentit për të nxitur angazhimin real të opozitës në këtë proces dhe për të garantuar përfaqësimin e plot dhe gjithëpërfshirës në reformën zgjedhore larg çdo përpjekje fiktive. Policia Serbisë ka arrestuar një person me arsyetimin se kërcënonte me jetë presidentin Aleksandar Vučić. Mediat në Beograd raportojnë se ndalimi i tij erdhi me urdhër të Departamentit Special për Krimet Teknologjike në Prokurorinë e Lartë. Kërcënimi i supozuar në drejtim të Vučić është bërë në rrjetin social X. Raportohet se një përdorues me emrin OS ka shkruar një status duke thënë se realisht një atentat do të ishte diçka e bekuar. Këtë fjali e kishte lënë edhe si koment në një tjetër postim ku shkruaj: "E gjithë programi opozitës duhet të përqendrohet në një pikë, arrestimi i Aleksandar Vučić." Kjo nuk është era e parë që autoritetet në Serbi kryejnë arrestime me arsyetimin se ata persona kërcënojnë jetën e presidentit përmes rrjeteve sociale. Federica Velk, eksperte për Ballkanin Perëndimor në Parlamentin Evropian, e shesi krejtësisht të padrejtë mos ndëshkimin e Serbisë për ngjarjet në Banjsk. Duke dënuar sanksionet e Kosovës, ajo thotë se një marrëveshje përfundimtare mes dy vendeve mund të arrihet vetëm nëse ndërkombëtarët ndryshojnë qasje ndaj Serbisë. How do you see the... Si e shihni situatën e sigurisë në Kosovë? A mendoni se mund të përshkallëzohet më tej pas ngjarjeve në Banjsk? Thank you. Certainly think that there is a... Sigurisht që mendoj se ekziston rreziku i përshkallëzimit, veçanërisht nëse marrim parasysh se Serbia nuk i është nënshtruar asnjë sanksioni apo ndonjë pasoje për ngjarjen në Banjsk, dhe kjo është ende e hapur. Le të themi se kjo është arsyeja pse unë mendoj se është shumë e rëndësishme të merren disa masa kundër Serbisë për të shmangur një situatë tjetër si kjo. Some measures against Serbia in order to avoid another situation like this. How do you... Si e vlerësoni sjelljen e Bashkimit Evropian ndaj Serbisë pas 24 shtatorit? After September. I'm really disappointed saying that there is not enough evidence even though... Jam vërtet e zgënjur të thuash se nuk ka prova të mjaftueshme edhe pse qeveria e Kosovës ka ofruar shumë prova për Banjskën. Për mua është vërtet një problem dhe vërtet nuk e kuptoj pse Bashkimi Evropian është kaq i shpejt në mbajtjen e anës së Serbisë, dhe aq kundër mirë kuptimit të pozicionit dhe argumentave të Kosovës. So against understanding Kosovo's position and Kosovo's points, let's say. Let's talk about the dialogue with... Le të ndalemi tek dialogu me Serbinë. A mendoni se do të ketë një marrëveshje të shpejtë finale mes vendeve?
Only with a complete change. Vetëm nëse do të ketë ndryshim të plot të qasjes së ndërmjetësuesve dhe palës së Serbisë. Mendoj se për sa kohë Bashkimi Evropian nuk e lejon Serbin të bëjë çfarë të dojë dhe nga ana tjetër pranon që Serbia të mos nënshkruaj, nuk është e mundur të kemi një marrëveshje. Një marrëveshje duhet të nënshkruhet nga të dyja palët dhe nëse Bashkimi Evropian vazhdon të thotë se një nënshkrim nuk është i rëndësishëm, atëherë padyshim që nuk do të ketë nënshkrim nga ana e fqinjit dhe nuk është e mundur të arrihet një marrëveshje. Dhe përveç kësaj, për mua problemi është se ata presin që Kosova të bëjë asociacionin, por nga ana tjetër ata nuk presin që Serbia, për shembull, t'i garantojë të njëjtat të drejta pakicës shqiptare në territorin e saj, e cila ka shumë probleme. The same rights to the Albanian minority in Serbia, which undergoes a lot of issues. A mundet faktori ndërkombëtar ta detyrojë Serbinë të respektojë marrëveshjen e arritur në Bruksel dhe Ohër? Si mund ta bëjë? And how can he do this? Mund ta bëj këtë duke përdorur sanksione dhe duke vendosur sanksione ndaj Serbisë për sa kohë Serbia vazhdon të mos i zbatojë realisht marrëveshjet. Ose të paktën mund të pezulloj negociatat me Serbinë për sa kohë ajo nuk respekton disa vlera. Ne kemi parë edhe më demonstratat në Serbi se në fakt një pjesë e popullsisë është e pakënaqur me qeverinë. Edhe në këtë rast Bashkimi Evropian nuk lëshoi asnjë deklaratë apo nuk i mbështeti demonstruesit në asnjë mënyrë. Pra problemi është vërtet i madh. Si e shihni presionin ndaj Kosovës për asociacionin? Totally unfair, also because... Krejt të padrejt, gjithashtu, sepse nga ajo që kam dëgjuar në fakt, raporti me serbëve të Kosovës dhe shqiptarëve të Kosovës nuk është edhe aq i keq dhe të drejtat e serbëve të Kosovës janë aty dhe janë të garantuara. Problemi është presioni që vjen nga Serbia, jo presioni që vjen nga Kosova. Dhe gjithashtu mendoj se qeveria Kosovës me të vërtetë është përpjekur të bëjë më të mirën dhe përpiqet të bëjë më të mirën për të ndihmuar serbët të Kosovës që të integrohen edhe më shumë. Problemi është se Serbia përzihet në punët e brendshme të Kosovës. That Serbia meddles into the internal affairs of Kosovo, in my opinion. Kosova vazhdon të jetë nën sanksionet e Bashkimit Evropian. A mendoni se ka bërë mjaftueshëm për të hequr ato? No. I think Kosova has done more than enough. Jo, mendoj se Kosova ka bërë më shumë se sa duhet për t'i hequr ato, dhe është koha që Bashkimi Evropian të heqë sanksionet sepse është vërtet e turpshme. Këto sanksione prekin qytetarët para së gjithash. Dhe një pyetje të fundit. Keni qenë në Mitrovicë? Cilat janë përshtypjet tuaja nga atje? Se është shumë ndryshe nga ajo që na thonë në të vërtetë ndërkombëtarisht. Kështu që unë me të vërtetë mendoj se vetëm duke ardhur në Kosovë dhe duke parë dhe biseduar me njerëzit në Kosovë, ju mund të kuptoni vërtet se çfarë po ndodh realisht në Kosovë. Thank you. Faleminderit shumë. Gjithnjë dhe më shumë po flitet për armët dhe sofistikimin e tyre që kur shpërtheu lufta në Ukrainë, por së fundmi gjithnjë dhe më shumë po flitet për armatim dhe forcim sigurie edhe në rajonin tonë. Teksa Serbia prej kohësh përbënte shqetësim me armatosjen e saj, këto muaj dendur po flitet për mundësinë e një destabiliteti në Kosovë, e cila i ka kërkuar Amerikës raketa anti-tank Javelin. Producenti Eneo Luarasi veçoi të analizonte në Ditarin e Mesditës me Denisa Pasholin dy prej armëve kryesore që pret Kosova dhe Shqipëria. U diskutua gjatë nga momenti kur Ministria e Mbrojtjes së Kosovës njoftoi se i ka kërkuar Amerikës raketa anti-tank Javelin, 200 copë kërkoi Kosova dhe vëmendja shkoi tek përgatitja e vendit për një luftë të mundshme me Serbinë pas paralajmërimeve të vazhdueshme për një Banska të dytë. Por në fakt Javelin nga Shtetet e Bashkuara ka kërkuar edhe Shqipëria. Se sa, ende nuk dihet, por okay, nga Departamenti i Mbrojtjes është marrë dhe ato pritet të mbërrijnë në vendin ton. Në vitin 2025 flasim më gjerësisht me producentin Eno Luarasi së pari, Eno, për të rikthyer në vëmendje çfarë është një raketë anti-tank Javelin, meqense po diskutohet kaq shumë për të. Po, raketa anti-tank Javelin i përkasi në gjeneratës së tretë të raketahecëve anti-tank, është prodhim amerikan, sigurisht është një prodhim i kompanisë Lockheed Martin, kompania më e famshme dhe më e madhe në botë për prodhimin e armatimeve. Ka një kaliber prej 148 mm, si shumë ta shikojmë, përbëhet nga tre komponente: raketa, optika infratkuqe dhe termale dhe raketa hecësi. Javelin në fillim ka hyrë në Shërbim në 1996, por për herë të parë ai është përdorur në vitin 2003 në luftën në Irak dhe më pas në shumë konflikte të tjera në Afganistan dhe për të vijuar edhe në vende të tjera. Së fundmi përdoret në Ukrainë.
ka gjetur një përdorim shumë të madh. Mësohet se Shëbat ka ndërguar rreth 5500 javelin të tillë dhe ndërkohë ka një kosto shumë të madhe. Një raket javelin kushton $250,000. Ka një super kosto faktikisht, por është shumë armë efektive. Çfarë është interesante? Janë 22 se si funksionon apo jo? Para se të kalojmë aty, duhet të them, janë 22 shtete që e përdorin aktualisht javelin në botë. Të gjitha të marra nga Shtetet e Bashkuara. Sigurisht, sepse Shëbaja është prodhuesi i vetëm kësaj rakete. Janë këto shtete, ndërmjet tyre jemi edhe ne dhe Kosova, e cila por ne jemi ende te kërkesa, kështu që aktualisht është dhënë porosia në pranë Lockheed Martin dhe në 16 maj 2022 në Mosgaboj. Kjo është konfirmuar edhe nga ministri Peleshi para pak kohësh dhe pritet që në 2025 të vinë, nuk dihet sa është numri sakt i tyre, por pritet të vinë në 2025. Ndërkohë Kosova ka paguar rreth $75 milionë për Javelin, janë 246. A, 246. Raketa dhe 26 raketa hedhës janë platforma. Pra jo, automatikisht duhet të jenë të gjitha bashkë. E veçantë Javelin është se për të bërë një goditje normale, duhet një ekuipazh për dy personash, janë dy efektiv, dy ushtarë, dhe nëse ekuipazhi përdorusit e tyre, ushtarët janë shumë profesionist, janë shumë stërvitur, ata mund të bëjnë goditje deri në 15-20 sekonda, mund të ndrojnë raketat pas çdo goditje. Dakord, edhe shojmë pak edhe se si funksionon, sepse na inkuriozove, si funksionon Javelin? Po, atëre, objektivi kryesor i Javelin janë goditjet ndaj tankeve, mjetet e blinduara, helikopterve, por edhe vendeve të fortifikuara. Por të ndalin pak tek tanket. Është armë antitanke. Pa? Objektivi kryesor i saj është dëmtimi i tankëve. Po si funksionon? Dhe themi raket antitanke. Atëherë, një Javelin ka një rezervë primi nga 2500 deri në 4750 metra. 4750 metra faktikisht janë ca preda raketat e reja të prodhuara së fundmi. Nuk e dim ende nëse këto raketa do të jenë ato që do të vinë në Ukrainë ose do jenë ato raketa që janë porositur nga Shqipëria dhe Kosova, por ka dy mënyra goditje. Është goditje nga sipër dhe goditja direkte. Goditja nga sipër kryesisht është një goditje që përdoret për tanket. Pra është kjo trajektore që ne shohim. Maksimumi i trajektorës ajo ka në 160 metra, ku ngrihet lartësia maksimale e raketës, por pastaj për të ardhur për të rënë në mënyrë pingule drejt në blindin e tankut. Dim që pjesa më e dobët e blindit të tankut është pjesa sipërme, prandaj edhe tanket ruse së fundmi i shikojmë ato korracat sipër që kanë ndërtuar për pikërisht për të mbrojtur nga këto raketa. Ndërkohë goditje direkte arrin deri në 60 metra lartësi dhe pastaj bën një goditje direkte në objektiv. Këto kryesisht janë goditje ndaj pozicioneve fortifikuara ose dhe helikopterëve. Kemi edhe një mënyrë tjetër për treguar si funksionon Javelin? Këtu jemi në rastin demonstrativ. Kjo është rasti demonstrativ, mund të goditet edhe nga një pozicion ku ushtarët janë të fortifikuar, gjithashtu dhe të fshehur brenda një objekti. Siç tham, karikot për 15 deri 20 sekonda nëse përdorusit e tyre janë shumë të stërvitur me këtë lloj arme, mund të deportojë deri nga 600 deri në 800 mm blind. Pra është goxha goditje e madhe. Dhe veçanta e raketës Javelin është se është e pajisur me dy mbushje. Mbushja parë bën goditjen që dëmton mbrojtjen reaktive të tankut, që janë ato kubat e vegjël që kemi thënë gjithmonë, era, kurse goditja e dytë bën dhe shkatrimin përfundimtar të tankut, pasi është dhe ajo mbushja kryesore e raketës Javelin. Dakor, këto janë prova apo janë nga lufta? Në... Jo, këto janë stërvite të ushtarëve amerikan që përdorin Javelin ndaj objektivave. Dakor. Ndërkohë Shqipëria vazhdon të investojë në armatime, ne kemi diskutuar së fundmi edhe se ka marrë dy helikopter Black Hawk. Që janë këto helikopter? Dhe për çfarë na shërbejnë? Këta janë helikopterët UH-60 Sikorsky Black Hawk. Gjithë mund ta keni parasysh filmin Black Hawk Down, është ai filmi famshëm në Mogadishu me marinësat amerikanë dhe Rangers ku rrëzohet edhe bëhet operacioni shpëtimit, është një ngjarje vërtet. Dhe ndërkohë Shqipëria ka porositur dy të tillë, dy kanë ardhur, ndërsa një tretë është në pritje për të ardhur, është një helikopter i vitit 1979, për veçanta e tij është që është një helikopter shumërolësh. Çfarë do të thotë shumërolësh? Përdoret për operacionin luftimi, evakuimin nga zonat e luftimit, kërkim shpëtimi, kundër zjarreve, transportues, transportues VIP. Pra, ka një gamë shumë të gjerë brenda vetes. Por çfarë bën Black Hawk kaq të veçantë? Në rastin se ai armatoset,
ka 6 pozicione të ndryshme për të vënë 6 lloje armatimesh të ndryshme. Dhe si mund ta shikojmë, ka një mitrolos të kalibrit 50 mm, raketa Hydra që janë raketa super të fuqishme, i përdorin dhe Apache-t, raketa Hellfire, edhe këto i përdorin Apache-t, gjithashtu dhe raketa Stinger. Ka shikim termal, infrat kuqe, është një helikopter me të vërtet shumë i avancuar dhe që i bën punë çdo ushtrie që e ka në dispozicion, ushtria shqiptare i ka dy tani. Vi për të vazhduar për të folur për situatën në rajon, armatosjen e Kosovës, Serbisë, por edhe Shqipërisë dhe situata çfarë po ndodh pra në Ballkanin Perëndimor, do të lidhemi me Prishtinën aty ku na pret pikërisht eksperti i sigurisë në Kosovë, Bedri Elezi. Zoti Elezi, faleminderit që pranuat ftesën. Ndashtu faleminderit për ftesën nga ona juaj. Zoti Elezi, Kosova po armatoset me raketat antitank Javelin, Shqipëria ka bler Black Hawk, ndërkohë edhe Serbia harxhon miliarda për mos thënë edhe më tej në Kroaci. Po t'i fusim edhe deklaratën vetëm 24 orë më parë të presidentit amerikan Biden se nëse nuk mbështesim Ukrainën dhe i lëmë rrugë të lirë Rusisë, atëre fronti i ri mund të jetë në Ballkanin Perëndimor. Çfarë po ndodh më konkretisht? Ka një rrezik me të vërtetë për shkallëzimin? Po, në fakt neve edhe në kaluar në së bashku kemi diskutuar rreth rrezikut që i përdohet, dhe më thonë rreziku Kosovës dhe Balkanit në përgjithësi, dhe realisht mund të konstatoj se Kosova dhe gatishulli balkanek janë seriozisht të ekspozuar pra një situatë të rëndësigurisë dhe krejt kjo për shkak të përpjekje të vazhdueshme të Serbisë për agresion ndaj Republikës së Kosovës, si dhe aleancës së saj me Rusinë, e cila ka për qëllim destabilizimin e Ballkanit. Do thotë kemi gëshëtim të interesave të aleatëve për të cenuar sigurinë në Ballkan dhe njëkohësisht një pak kundër veprimeve apo aleancës së më të madhe në botë të sigurisë NATO, e këto veprime siç duket janë bërë tanimë tem diskutimin në gjithë botën dhe kemi deklarata edhe zyrtare nga krahet të qartë në botë dhe vetë institucionet sigurisë të cilat na thonë të drejtën se Kosova dhe rajoni është i ekspozuar seriozisht pranë situatë trend e cila mund të agravoj në një përshkallëzim të sigurisë. Ju keni parë që së fundi Serbia ka tentuar që të ushtrojë një aktivitet dhunë në Ballkan, përgatitjesht në Kosovë, sidomos 24 shtator ku kem parë se është e gatshme që të përshkallëzojë situatën e sigurisë me grupet kriminale që kanë brenda dhe pa ashtu ka vendosur të dhe 48 baza të ndryshme për gjatë kufirit në Kosovën, ka investuar fuqishëm dhe doli fituese në situatën politike në Malzi, ku tani qeverisë subjekti politik i cili ka përtetën e Serbisë dhe Rusisë dhe cërtu, gjithashtu kërstimit në vazhdimësi që ka mund të themi Bosnia nga Republika Srpska dhe presidenti i saj Dodik. Tre këto që i tham janë fakte të mjaftueshme si dhe deklaratat e përfaqësuesve ndërkombëtar, sidomos ajo e fundit e presidentit Biden, si dhe ministrit të jashtëm të Britanisë së Madhe në Kosovë, ku i paralajmëroi ushtarët e NATO-s, përkatësisht ushtarët e Britanisë së Madhe, që të përgatiten për një pallavaçim ushtarak me Serbinë apo edhe më gjerë. Këto situata janë të rënda. Dhe pa ashtu morëm edhe një tjetër fakt, duhet përmend se kemi një paralajmërim edhe pranim nga vetë Gjermania dhe Polonia si shtete të cilat mund të jenë, mund të themi në lupë të Rusisë për të goditur NATO-n si aleat kryesor që është Rusia dhe Polonia i NATO-s në situatën e rëndë që po mbretëron, mund të themi, mes luftës në luftën mes Ukrainës dhe Rusisë. Qartë, dakord, për pos deklaratave nga të gjitha palet, për pos asaj që Serbia dihet tashmë është aleat i Rusisë që kërkon të heqë vëmendjen nga Ukraina, për pos asaj që Vučić kërkon të heqë vëmendjen nga opozita duke pasur këto shkëndija, pra këto provokime me frymë nacionaliste, pyetja ime drejt për drejt është, a do të bënte gafën Serbia apo Vučić që të fillonte një konflikt në një vend ku NATO është prezent ose është rrethuar nga vendet e NATO-s? Në fakt, sigurisht që ne shpresën, gjithë shpresën e kemi se Serbia në fund të fundit, para se të marrë një vendim
për të shpallë luftë aliantës më të modhën në botë, si që është NATO, do të rivlerësoj edhe njëherë kapacitetet e sajtë sigurisë, do të rivlerësoj pasojat që mund të ketë me përballjen me NATO dhe po ashtu do të analizoj edhe aktivitetet e shteteve aleate të NATO-s dhe shteteve të cilat Serbia ka për qëllim për të cenuar sigurinë e tyre në rast se të njëjtat kanë marrë veprimet e tyre për të krijuar një mbrojtje. Në rastin konkret veprimet e institucionit të Republikës Kosovës për të furnizuar me armatime të mbrojtjes, sidomos në fushën e kompozërisë, janë një sinjal i qartë për Serbinë. Po ashtu gara në armatime se si është bërë së fundi me Kroacinë, në vende tjera, mund të themi se do të jenë mund preventiva, apo mund të jenë një situatë ku Serbia me patjetër duhet të analizojë veprimet e saj dhe ndoshta në fund të tërhiqet nga mund të themi mbështetja që ka për Rusinë për shkallëzimin e stadit të sigurisë. Mos harroni se për të parandaluar një përshkallëzim të ri dhe për t'ja pamundsuar mund të themi fillimisht idejën që Serbia të futet në luftë për llogaritë të Rusisë, janë duke u bërë veprime konkrete dhe plane operative me çka ndoshta populli serb është ai që do të ushtrojë presionin e mjaftueshëm tek politika e Beogradit për të tërhequr në momentet e fundit me çka dhe Serbia do t'i dalë në përgjigje Rusisë se është e gatshme që të veprojë, por që e ka të pamundur referu situatën së krijuar në ana e mbrojtjes për shtetet të cilat synojnë që përshkallëzoj apo mund të themi goditët që mund t'i merr me NATO. Mos harroni se ka veprime konkrete, keni parë që forcat e NATO-s kanë dislokuar pjesëtar shtesë, njësi shtesë në kufirin me Serbinë. Pa ashtu është rrit alarmi, është rrit vigjilenca, shërimet sekrete janë duke ushtruar veprime operative të jashtëzakonshme aktualisht dhe pa ashtu janë duke u bërë mund të themi analiza të veçanta sa i përket përgatitjes për një mbrojtje dhe këto mund të jenë sinjale të mjaftueshme që në momentet e fundit Serbia tërhiqet prej përpjekjeve të saj për të cenu sigurinë e Ballkanit përmes Rusisë. Zoti Alezi, kur flasim për sigurinë, kur flasim për një luftë hipotetike, armatimet e këmsorisë tonë ju dhe sinjali qartë për palën kundërshtare. Pyetja ime është si duken sytë e analistëve apo të ekspertëve? Ka fuqi Kosova të reagojë përballë një agresioni të tillë vetëm me Javelin? Në fakt ju duhet ta dini një gjë se Kosova sipas rezolutës 1244 është e garantuar, territoriali i saj është i garantuar me rezolutën 1244 dhe kjo garanci zbatohet përmes pjesëtarëve të KFOR-it të cilët janë mund të themi në kuadër të NATO-s. Gjithashtu, mbështetja që i vjen Kosovës dhe aktivitetet që janë të shteteve tjera aleate të NATO-s dhe mund të themi anëtarë të NATO-s në rajon janë sinjale të një apo jo sinjale, pa veprime konkrete të një pozicionimi e koherent sa i përket agresionit të cili është paraqitur nga Serbia. Prandaj mund të themi se paq sa mund të themi se Kosova është e ekspozuar para një rreziku dhe vetë Ballkani nikosisht janë duke bërë veprime për të ulur këtë ekspozim apo për të ndryshuar situatën faktikën në terren. Qartë. Faktori ndërkombëtar, a ka vëmendjen e duhur apo kjo është një minus për Kosovën pasi janë dy fronte të tjera, për mos thënë që janë më shumë fronte tashmë përveç Ukrainës, edhe në lindjen e mesme ka disa fronte tashmë. Në fakt faktori ndërkombëtar është duke vepruar shumë seriozisht, sidomos pas datës 24 shtator dhe pas fillimit të luftës mes Ukrainës dhe Rusisë. Faktori ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania si shtetet kyçe për të garantuar sigurinë në Ballkan dhe në Evropë e kanë analizuar mirë fillin në bazë të informacioneve të shërbimeve inteligjente të këtyre shteteve se Rusia po dëshiron që të hapë botra të reja të zjarrit në mënyrë që të kemi defokusim dhe dislokim të forcave të sigurisë në shtetet të tyre me çka për t'i hapur një mundësi të re fillimisht që të ketë sukses e Rusia në Ukrainë dhe më pas të shtrihet ndikimin e saj në Ballkan. Neve e dimi që Ballkani është i rrezikuar dhe për shkak të aleancës që e ka me Serbinë dhe forcat ndërkombëtare e din këtë dhe siç duket kanë vepruar, tu fillimisht duke lejuar që Kosova
fërsh forca sigurisë së saj të pajiset me armatime koherente dhe armatime të rënda, diçka të cilën e ka pasur të kufizuar sipas rezolutës 1224 dhe nikosisht mbështetja e shteteve përrreth, për shembull Shqipëria, Maqedonia, Molizi dhe gjithashtu edhe vetë Bosnia dhe Kroacia janë disa shtete që po morën vazhdimsi mbështetje nga forca ndërkombëtare të sigurisë dhe kjo është e mjaftueshme mund të them për momentin për të vazhduar tutje një ta quajmë ashtu një program, një strukturë të mbrojtjes karshë rrezikut që mund të vijë nga Rusia dhe edhe Serbia dhe alatet e saj në këtë rast Republika Srpske në Bosnë. Ju e cekët pak më parë, do desha të ndaleshim pak më shumë vatrat e reja të zjarit dhe sa aktuale janë në Ballkanin Perëndimor. T'ju përmendë, siç e tha dhe ju, Republika Srpska në Bosnjë, Malizi me pjesëtar të kabinetit pro-rus, e po kështu edhe në Maqedoninë e Veriu me dy parti të reja pro-ruse, por sot ishte deklarata më e forte e Kovacevskit, kryeministit në ikje, i cili deklaroi se zgjedhjet e majt janë ndarja e Maqedonisë drejt lindjes apo perëndimit. A mund të ketë shkëndija në këto vende të Ballkanit dhe të fusin edhe Kosovën në vërbull? Në fakt, pajtohem saktësisht me atë që sa po thatë. E gjithë vëmendja e faktorit ndërkombëtar të sigurisë duhet të jetë në Maqedoninë e Veriut, për faktin se ekziston rreziku që kemi një fitore të rejtë të Rusisë duke mbështetur kompën opozitar në atë pjesë, me çka ekziston rreziku që Serbia dhe Rusia të krijojnë edhe një aliat siç kanë Malin e Zi, dhe kjo fitoria e kompit apo mund të themë strukturave të Rusisë është cenuese drejt për drejt sigurisë Ballkanit dhe vetë Evropës. Dhe si që duket ka veprime konkrete, kemi parë që në Shkup kanë zbarkuar së fundi diplomatë fuqishëm të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, me çka janë duke ja bërë me dije qytetarë Republikës Kosovës se tani më Maqedonia ka rëshqitur në drejtim të ndarjes mes dy taboreve, siç është tabori i luftës së sigurisë, paqes dhe mirëqenies në Maqedoninë, që në këtë rast mund të themi taborit që mbështet demokracinë, zhvillimin e sigurisë, në anën tjetër tabori i cili është në mbështetje të Rusisë, e cila dëshiron për shkallëzimin e statut të sigurisë. Prandaj në këtë aspekt edhe fuqizimi i Maqedonisë dhe nikosisht veprimet konkrete me çështje operative ushtarake në Kosovë dhe në rajon do të jenë masa të mjaftueshme për të ecur drejt krijimit një strukture të sigurisë, por Shqipëria në këtë rast duhet të luajë një rol të rëndësishëm fillimisht duke ngritur nivelin e saj të vigjilencës në shërbimet sekrete ushtarake dhe në këtë rast shërbimet informative shqiptar dhe nikosisht të krijohet një task force e përbashkëve e shteteve të cilët janë krah NATO-s për të shkëmbyer informacionet e nevojshme për gjitha rreziqet që vijnë nga Serbia dhe Rusia dhe së bashku për të analizuar, për të punuar me këto informacione dhe për të ndërtuar një skem sigurie e cila do të ishte koherente krahas rrezikut që vjen nga vendet siç është Rusia dhe Serbia. Dhe pikërisht atë që tha dhe ju, le të ndalemi pak te Shqipëria. 48 orë më parë kreu i Partisë Demokratike zyrtare Lulzim Basha pati një amandament për të rishikuar buxhetin shqiptar të 2024-s, ku kërkon 50 milion euro për mbrojtjen e Kosovës. Pyetja ime është, e drejtë, i takon Shqipërisë të ndërhyjë në këtë çështje? Në fakt, përkund jemi lidhje të drejtë për drejtë me Prishtinën. Po, zotë Elize. Më në dëgjoj të një sepse e ndërpret. Ju dëgjoj mjaft mirë. Jemi me ekspertin e sigurisë në Prishtinë, zotin Bedri Elezi, ku po flasim prej disa minuta shpikrisht për situatën në Ballkanin Perëndimor, armatosjen e Kosovës, të Serbisë, të Kroacisë, por edhe Shqipëria ka blerë disa helikopter Black Hawk, situata pra deklaratat e faktorit ndërkombëtar për paqëndrueshmërinë në rajon dhe sidomos në disa zona si Kosova,
Bosnia Hercegovina me Republikën Serbske, por edhe Malizi, tashmë me qeverinë e re, me disa antar të kabinetit të saj pro-rus, por edhe Maqedoninë e Veriut, ku sot ka patur një deklaratë shumë të fortë nga ana e kryeministrit në ikje zotit Kovacevski, pikërisht pra zgjedhjet e majit do të jenë ndarja e lindjes dhe perëndimit për Maqedoninë e Veriut. Zoti Elezi, jemi lidhje të drejtë për drejtë, po ju dëgjoj. Po, falendej. Ndërkohë, për çështjen e Bashës po flisim. Po, në fakt përkundër vullnetit që kanë përfaqësues të subjekteve politike në Shqipëri për të ndarë fonde për armatosën e Kosovës, unë mendoj që kjo është për të vlerësuar, por neve duhet të veprojmë në mënyra më shumë të cilat janë në bashkëpunim, si shtar duke ndërtuar strukturat të përbashkëta, mekanizmë përbashkë, për shembull neve mund të organizojmë forcat për të organizuar sigurimin e një, mund të themi një strukture për mbrojtje ajrore, si që dini ju, shtetet që kanë qëllim e agresioni, fillimisht organizojnë sulme ajrore dhe më pasë me ushtri toksore përpjekën për të putur mbranda territoreve të cilët i kanë sulmuar. Në rastin konkret, Shqipëria dhe Kosova ndoshta më shumë do të ishte mirë që të bashkëpunojnë për të organizuar blerjen e një, mund të themi një strukture e cila ka të bëjë me mbrojtje ajrore, sesa të ndajnë mjete për njëra tjetrën për të blerë armatime të ndryshme. Pa ashtu, nevoja e shkëmbimit të informacioneve, analizave të përbashkëta, krijimit të planeve operative të përbashkëta është më e madhe se sa mbështetja financiare, gjithashtu edhe fakti se kemi nevojë edhe për trajnime dhe mbështetje në punime njerëzore do të ishin të dobishme në kohë kur mund të eskalojë situata sigurisë. Ne bëjmë të vetëshëm që në rast të ka nevojë, të gjitha forcat ushtarake të Shqipërisë mund të jenë në kufirin me Serbinë dhe së bashku të parandalojmë çdo agresion të ngjashëm, por jo të ndajmë jetë apo të provojmë që të mbështesim financiarisht aktivitetet të cilat më pas do të rezultonin me një program i cili do të ishte me blerje eventualisht të armatimit. Unë kujtoj që Shqipëria vetë ka nevojë që forcoj, mund të themi, pjesën e saj me armatime të reja dhe do të ishte forcimi i ushtrisë së Shqipërisë është njëkohësisht edhe mbrojtjeve të Kosovës. Zoti Elezi, duke u kthyer përsëri temës ndërkombëtarëve, ditën e djeshme gjatë samitit të Shkupit pati një deklaratë nga ana e ndërkombëtarëve se shtetet e Ballkanit nuk mund të pengojnë njëra tjetrën në procesin e integrimit. A mund të quhet hipokrizi kjo deklaratë kur bllokimi në fakt në Ballkanin Perëndimor ndodh prej kohësh, sidomos nga vendet anëtare të BE-s për vendet që të kërkojnë të aspirojnë në Bashkimin Evropian. Pra, reagimi i vakët i ndërkombëtarëve, flasë për Kosovën, tema që vërtet e mundojnë rajonin, e mundojnë në Kosovën, apo tema që krijojnë pasigurinë vetë vete? Në pak neve duhet të kemi dy gjëra parasysh. E para, duhet të kemi parasysh veprimet konkrete, politike dhe veprime profesionale, ushtarake, të cilat bashkojnë Ballkanin në çështën e mbrojtjes dhe nikosisht konsumimin me opinionin publik. Mos harroni se ka disa herë deklarata të cilat ndoshta për arsye politike nuk janë të ngjashme me veprimet të cilat bën nga shtetet në rajon, por ajo që e di me saktësi dhe mund të deklaroj se në rastin konkret çdo përpjekje për të penguar bashkimin e shteteve të Ballkanit për të organizuar një mbrojtje është përpjekje gabuar dhe nikosisht çdo përpjekje për të bashkuar shtete siç është Serbia, Rusia, Bosnia, dhe tani një pjesë e Malisë dhe rreziku që ndonjë shtet tjetër në Ballkan ti bashkangjitur përpjekje për destabilizimin janë veprime jo të duhura dhe janë veprime të cilat do të kenë pasoja serioze për të ardhmen. Zoti Elezi, çfarë po ndodh me zbardhjen e sulmit terrorist në Banjsk? Nuk flas për autoritetet e Kosovës, por flas atë reagimin e vakët të ndërkombëtarëve, pse nuk ka tashmë dihet çdo gjë, ka fakte të shumta, pse nuk ka një dënim për Serbinë apo një sanksion? A ka prova të mjaftueshme në fundit? Po, në Kosovë është e rregulluar çështja
e ndjekjes së veprave penale. Në rastin konkret kem të bëj me një vepër të rënd penale, terrorizëm agresion. Prokuria e Republikës Kosovës, me sa kemi informacione, po punon, ka në dispozicion provat të cilat janë bërë edhe publike, ka një afat ligjori cili është 2 vjet plus 1 vjet në rast se institucion dhe zbatimit ligjit kanë nevoj për siguruar prova, po punohet dhe mund të themi që jem rënë afatëve ligjore, ndoshta po bëhet fërtjekje për të siguruar prova të më të tjeshme për të tjerë para drejtësisë edhe urdhërrënësit, apo strukturat politike dhe ushtarake të shtetit Serbisë, apo edhe për të isaj të cilat kanë qenë të implikuara. Unë mendoj që neve kemi prova të mjaftushme për një agresion të një terrorist, por që ndoshta jo prova të mjaftushme për mbështetjen e Serbisë dhe Rusisë që i ka bërë këtij aktiviteti agresiv në territorin e Kosovës. Nuk mendoj që ka një hëmendësim të ndërkombëtarëve për të nxjerrë parapërgjegjësisht gjithë personat të cilët kanë kryer këtë vepër, por që janë, mund të themi, ndoshta pak më të tërhequr kur është në pyetje ajo përdhëlia që po i bëhet Beogradit zyrtare për ta ndarë një herë për gjithmonë eventualisht nga Rusia. Një përpjekje për cilën personalisht nuk besoj shumë, por që në fakt mendoj se duhet të provuar akoma eventualisht të që ata shkputin në Serbi nga Rusia, me çka do të kemi një garanci për siguri në gjithë Ballkanin. Ekzistojnë mundësia që provohet edhe më tutje rreth asaj, nëse buqesh dhe politika ti do të ngryshoj krahas zotimeve që bën me partner ndërkombëtar. Kemi parë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Beograd janë duke luajtur një rol mjaft aktiv për të bindur strukturat politike në Beograd dhe forcat brenda për brenda qeverisë për të rrështuar krah demokracisë, zhvillimit dhe sigurisë, dhe ndoshta në fund të fundit të mund të marrë goditje pa që sa ka përpjekje për ta bindur që tjetë mbrenda këtyre konturave për një siguri dhe demokraci, mund tjetë pashtë edhe modhe goditja. Unë pajtom që duhet të bëjmë përpjekje, por në atë në mënyrë të bëjt përpjekje në kurrez të shteteve apo popullit të tjerë. Kjo përpjekje duhet tjetë diplomatike, pa mundësuar veprime mund të themi të zbatushme në aspekt një rëndë. Pyetja e fundit shumë shkurt të zotë Elezi, pas bajsës ka pasur edhe incidente të tjera. A do të aqetësoj situatën në veri të Kosovës zgjedhja e kryetarëve të rinj, pra në 4 komunat me shumicë serbe, pasi sot të paktën janë marrë dhe firmat në të 4 komunat? Jo, në fakt është e kundërta. Neve presim që zotimet e institucionit, zotimit të publikus Kosovës për organizimin e zgjedhjeve lokale në 4 komunat me shumicë serbe në verin në nënkuptojnë siguri, sepse do kemi 4 kryetar komunash të cilët do dalin nga voca që organizohen në zgjedhjet e fundit, dhe kjo është një argument i mjaftueshëm për të organizuar, mund të them, një situatë ndryshe marrëdhënieve mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, kështu zotimeve që kemi dhënë për mund të themi zgjedhjet kryetar të rinj komuna nga Komiteti Serb dhe pas asociacionin që do të vijë më pas. Zoti Elezi, si gjithmonë ishte kënaqësi biseda me ju. Falendit për protestën dhe gjithashtu kënaqësinë tonë ju. Mirë, do të lidhemi tani pikrisht me atë që demokratët e quajnë rrugica e lirisë. Le të ndjekim një pjesë nga fjala e Sali Berishës. Miqtë e mi, unë isha aty sot për t'i thënë, ish gjelatit të sigurimit të shtetit shqiptar, Arber Kajs, se ti nuk u ndjesh këtu, se ty ligjis jenë konflikt interesi, sa liberisha me ligjë dhe ilustracionit, të kanë zjerë ja shërbimin në atë gjashten, dhe që nërën këtu, në kundërshtim me kushtetutën. A nuk është ky një ajdut, një kriminel, sa Erjon Veliaj, të cilin ky nuk guxoi ta thrasë një herë, ta marrë në pyetje, pa çka se janë zhdukur 130 milion euro dhe asnjë objekt nuk është i ndërtuar në sharr.
u kujtohet ju, Duman dhe Zaman, të them nga kjo dritare se flak të djegze do të djegin dhe ty. Duman dhe Daman, je ti dhe jo njëri tjetër, që u thoje shqiptarve, se nuk dim pronar të djegësave, sepse kishe frikë të thoi Erjon Velin dhe Edi Ramen. Duman dhe Daman, je ti, që s'ke interesat tjera përveç se personale, si korruptur, që kur vinte këtu, Alberto Preseci, dhe Miljad Lopa zgudzojë ti thrisje për të ven hekurat. Jo dhe jo, ty sot të kam gjetur në skap së bashku me Miljad Lopen, me Erjon Velin, me Edi Ramen, me të gjithë kriminerët dhe bandën e djegësave të Tiranës të vjedhjes së shekullit. Kurse kraja, ky delat që vjen nga arma, nga ngjarje e policisë sekrete të Hoxhës, nuk thiri dot kur në zyre Erjon Velin, se Nipi dhe Mbesa punonin me Velin, ose se mirnin me qindra e mijëra euro nga djegësat e partisë, nga djegësat e Edi Ramës dhe Erjon Velis. Aty në zyrë ishte dhe Milonaj të cilën unë e kisha denoncuar me dhjetra herë për lidhjet e saj me bandat dhe krimet, për dosjen Sejdini dhe dosjet të tjera. E kisha denoncuar dhjetra herë sepse për lidhjet e saj obskure me Taulan Ballën, me njeriu e lidhur kokë kam me krimin, kishte konfiskuar dosjen e njeriut që do padiste Ballën gjykat kushtetuese, ishte bërë pasmore Taulan Ballës. Të dashur miq, kur përmenda emrin e Taulan Ballës aty, ura pika! Kur përmenda emrin e ati kriminelli, e ministrit kriminell, që i ka dalë emri në dëshmitar në sala gjyqi, se ka posit vrasje, dhe mbrojt nga skapistët e krimit. I ka dalë emri, se është direkt implikuar në vrasë të avokatit. I ka dalë emri, kanë dalë regjistrimet të cilat kolegët eskapistëve i kanë djegur me urdhër, se nuk e dim se cili është ky Taulanti, Taulan Bego, njeriu i cili vodhin dhalat e timsit për t'i eksportuar në databazat e armiqve tanë. Njeriu i cili shoqëroi 54 herë për çantën e kokainës Taulan Bego të udhëtimet në përbot, duke përdor pasaportën diplomatike.
sa po përmena emrin e ti, thash dhe njëherë, aty, sikur hyrë në elektroshok, përfunduar. Ishte një pjesë nga fjala e Sali Berishës përballë simpatizantëve të tij në protestën e radhës. Përkundrejt përballjes me maqërancën, demokratët duken të bashkuar dhe pse të ndarë në grupe, ndërsa shprehen progjetjes e mënyrave të reja që të shojmë në unifikim. Demokrati Saliani propozon takimet me qytetarë dhe protestat, por këto të fundit nuk shihen si zgjidhje nga kolegje e tij Tabaku. Patim se ka qere. Nga 8 janari, mëngjeset do të nisim bashkë. Kryetaria Demokrate e Komisionit për Çështjet Evropiane, Jorida Tabaku, mendon se opozita duhet përballet me maqërancën në parlament me ide dhe jo me protesta. Nga ana tjetër, Demokratia nuk e fshehur shqetësimin për deklaratat e socialistëve për ngritjen e një grupi pune që mund të kontrollojë institucionet e drejtësisë. Përballja me ide apo bashkimi i votave me socialistët siç ndodhi në Komitetin e Stabilizimit Asociimit për Integrimin, sipas kryetares së Komisionit për Çështjet Evropiane, është një proces që nuk duhet të ndodhë vetëm në Bruksel. Jorida Tabaku shpjegon arsyet se pse ajo së bashku me kolegët e opozitës gjetën dakordsinë me maqërancën. Unë besoj që veç mirë na bën
që shqetësimet të ngrem deri nivelet më të larta në këtë rast në Parlamentin Evropian. Këto shqetësime që ne kemi për momentin janë reflektuar në atë rezolutë dhe mënyra më e mirë për të çuar, që është një argumenta dhe ide dhe pikërisht mbi këtë u bazuam dhe për arritjen e rezolutës. Në fakt është fatkeqësi që ne gjejmë dakordsi për të folur në Bruksel, nuk e gjejmë dot në Tiranë. Opozita është shqetësuar nga deklaratat e socialistëve për ngritjen e një grupi pune që do kontrollojë institucionet e pavarura, përfshir ato të drejtësisë. Ky shqetësim është pasqyruar edhe në rezolutën e Komitetit të Stabilizimit Asociimit. Nuk është parë ndonjëherë që një grup pune partie të monitorojë, të mbikëqyrë, të kontrollojë institucionet e pavarura drejtësisë, duke tentuar në këtë rast sigurisht edhe një formë presioni politik. Në këtë moment, ai në çdo moment është absurd, është korrupt edhe në sensin e pushtetit, po në këtë moment ku ne presim hapjen e dy kapitujve të negociatave, për mua është një hap pas. Jurida Tabaku nuk e fshehë që janë ndjerë mungesën foltorës së kuvendit dhe për këtë arsye ajo e bën të qartë që nuk është dakord me formën e aksionit të opozitës. Parlamenti është arenë debati, është mënyrë se si ne të shprehim ide tona. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është i drejtë në betejën që ka. Është i drejtë në arsyet se pse sot është duke protestuar, po unë nuk jam dakord me formën e protestës. Kam qenë deputetja më aktive në parlament dhe më mungon si forum. Që prej 5 tetorit të vitit të shkuar nuk është zhvilluar asnjë seancë normale për shkak të protestës së opozitës dhe refuzimit të mazhorancës për të plotësuar kërkesat parlamentare të demokratëve. Aksioni parlamentar i deputetëve të Partisë Demokratike i nisur vjeshtën e kaluar e ka përmbushur misionin sipas Ervin Salianit. Në një intervistë për Radio CNN, nën kryetari i grupit PD-s deklaron se duhen gjetur forma të reja për t'u imponuar shumicës në kuvend. Sa i përket procesit bashkimit mes demokratëve, Saliani pohon se është drejt finalizimit. Saliani, faleminderit për një intervistë në Radio CNN. Kënaqësi. Do të anise pak interesin me procesin e bashkimit të Partisë Demokratike. Në vjeshtën e kaluar, ju bashkuat grupin parlamentar dhe thatë se aksioni që do kishtë në parlament do shtrej edhe në teren. Ka ndodhur shumë ngjarje që nga shtatori i vitit kaluar, ju në 31 dhjetor patë dhe një thirje për gjithë demokratët që të shkonin të recelisë të Partisë Demokratike, por duket se ky bashkim nuk po ndodh. Ku kanë ngecur negociatat? Pse nuk po shkrihet edhe partia në terren dhe jo vetëm në parlament? Pa diskutim paraprakisht duhet të them që ne jemi të vonuar me këtë proces dhe çdo proces i vonuar në politikë ka kostot e veta. Mendimi im i shprehur edhe në publik, por edhe në mbledhje të grupit është se ne duhet gjejmë modalitetet përderisa kemi dakordsi që duhet të funksionojmë si një trup politike edhe në terren, edhe në aksionet jashtë parlamentare, përveç aksionit parlamentar, duhet gjejmë modalitetet dhe duhet bëjmë dakord për ta kryer bashkimin një orë më parë, që duke pasur parasysh që unë e shoh bashkimin si hapin e parë drejt një transformimi të Partisë Demokratike. Pra Partia Demokratike dhe opozita në tërësi e ka të pamjaftueshëm bashkimin, e ka të pamjaftueshëm vetëm, po themi, veten e vet. Duhet që të hapemi më tej drejt shoqërisë, drejt figurave me potencial dhe me kredibilitet publik apo profesional që janë certifikuar si tillë nga publiku, nga qytetarët për të bërë të mundur që të jemi jo vetëm konkurrues, por të fitojmë zgjedhjet e 2025-s. Kështu që në këtë sens ka jo vetëm përpjekje, por ka diskutime konkrete tani më së cilat janë rrugët, dhe unë besoj që jemi në fund të atij procesi dhe pa diskutim që për sa më takon do bëj gjithë nxitjet të domosdoshme që ta arrijmë të kemi një rezultat, po themi, në periudhë shumë të shkurtër dhe pse jo mos zgjasim shumë se 2 javë. Prandaj 2 javësh që po thoni që mund të kemi shkrirjen e partisë. Unë po them që shpresoj që duhet të kemi, nuk është vetëm akti i shkuarës drejt Celis, ai mund të jetë edhe më para dhe në të njëjtën kohë, nuk është se është domosdoshme për apo të themi është etike për bashkimin Celia, ajo është një simbolik, por pa diskutim që vlen edhe kjo. Ajo që është jetike është që ne të funksionojmë si intru dhe të ndajmë detyrat dhe të gjejmë modalitetet që të funksionojmë në një regjistër dhe pastaj të gjithë elementet tjerë që kanë bënë me teknikalitetet e funksionimit janë më të thjeshta për të gjithë. Një pikë bashkimit, a është edhe shkuarja e deputetëve apo edhe antarëve të tjerë të PD-s tek rrugica ku banon Zoti Berisha për të protestuar për ndalimin e tij pasi nga pjesa e rithemelimit quhet një masë arresti antiligjore, antikushtetuese? Të gjithë deputetët, pavarësisht të gjithë deputetët të opozitës, po flasje kanë quajtur atë një masë jo proporcionale dhe jo kushtetuese. Kryqë që nuk është se ka ndarje në qëndrim. Pjesa e shkuarës në protest tek
Rugica, ku shumë qytetarë solidarizohen me Zotin Berisha, është, po themi, në diskrecionin e gjithë se cili ta mendoj vetë. Pra kjo është, nuk është një pikë që në ndanë, qëndrimet janë pika që në bashkojnë, dhe qëndrimi për arrestin e pa drejtë Zotit Berisha është, po thuaj, se uniform në gjithë grupin parlamentar. Nëse bashkohet Partia Demokratike, Zotit Berisha do tjetë sërish kryetari, apo do jenë modalitetet që do ta caktojnë se kush do drejtojë partia? Këte jemi duke diskutuar, apo për të thënë qartësisht, duam apo nuk duam, ne Zoti Berisha është konfirmuar si kryetari opozitës me votën e qytetarëve. Pra, ajo që të konfirmon ose të shkarkon, po themi, nga një drejtimi caktuar, është vota e demokratëve në këtë rast, por edhe e qytetarëve në dy zgjedhje që janë të paktën të faktuara në 6 mars, por edhe në 14 maj. Kështu që në këtë kuptim unë nuk e shoh këtë që mund të jetë një diçka që mund të imponohet nga palët, pra politika imponohesh me votë, pasaj nëse ka vullnete të mira për të bërë hapa pas nga gjithë secili prej palëve, kjo pasaj mbetet, siç e thash, në vullnetin e personaliteteve politike të PD-s. Për sa e shoh situatën, unë mendoj që ne duhet të njohim realitetin që është prodhuar nga vota dhe duhet të gjejmë zgjidhje të cilat në bëjnë që Partia Demokratike të bashkëtoj me diferencat që ka, me ngjyrimet që ka, pra ne, apo edhe unë personalisht, nuk i bashkohem Partisë Demokratike në një autoritet të caktuar duke ndryshuar qëndrimet e mia, por duke qenë bashk me qëndrimet e ndryshme që kam nga një pjesë të kolegve. Bashkim do të thotë edhe pjesa që mbështet Zotin Basha, apo Zoti Basha është i përjashtuar? Me sa shoh unë, Zoti Basha është ndihmës qeveritar, ne po flasim për opozitën. Nëse ju keni pyetje për qeverinë, Zoti Basha si pjesë e qeverisë mban përgjegjësi për këtë qeverisjen. Por sa ka qenë kryetari i opozitës i kamufluar duke i shërbyer qeverisë, pa diskutim që ka përgjegjësitë vetë sot, zgjedhja e tij është, apo përpjekja e tij është për të bërë çdo lëvizje që t'i bie sy Edi Ramës për të zënë vendin e ku diun të Borës, për shembull, qeveri. Të ndalin pak të aksioni i opozitës në parlament. Prej tetorit niset mosbindje civile, duke mos lejuar asnjë seancë normale dhe asnjë komision parlamentar të zhvillohej normalisht. Sot, 4 muaj më pas, a ka qenë e suksesshme për Partinë Demokratike ky aksion? Po, në mendimin tim ka qenë i suksesshëm në disa dimensione, por ka marrë vëmendjen ndërkombëtare, ka marrë vëmendjen e publikut, por jo vetëm vëmendjen në kuptimin e lajmit, por ka marrë dakordsinë e gjithë opinionit publik që komisionet hetimore janë një drejtë opozitës që duhet të jepen dhe që qeveria nga ana tjetër po i ndalon komisionet hetimore sepse ka një gjë për të fshehur. Çka ka për të fshehur? Abuzimin, korrupsionin, vjedhjet, keqpërdorimin e asedeve shtetërore apo të administratës publike apo të burimeve natyrore në raste të caktuara apo të koncesioneve në rastin e shëndetësisë, para të cilat nuk shkojnë për qëllimin që thuhet, por shkojnë për të pasuruar një grush njerëzve. Kështu që në këtë kuptim e ka arritur qëllimin ashtu siç është arritur edhe qëllimi tjetër e mos funksionimit normal të parlamentit për treguar që këtu nuk jemi në një demokraci reale. Po, a është kjo, nëse më pyesni tani, vazhdimësia? Unë mendoj që ne duhet të diversifikojmë aksionin, jo vetëm të ngelemi tek kjo pikë, prandaj i rikthehemi edhe një herë tek bashkimi i cili besoj bën të domosdoshëm edhe lëvizjet e tjera që të kemi mundësi të mos mbetemi vetëm në një dimension, por ta bëjmë shumë dimensionale aksionin ton opozitar. Si duhet të vazhdoj aksioni opozitës? Duhet të vijnë protesta në parlament apo kjo rrugë ka që ishte edhe këtu përfundon kjo aksion, duhet gjithë mënyrat të tjera për të arritur qëllimet që ishte në nisje të gjithë aksion? Mendoj që ne duhet të qëndrojmë të gjitha kërkesave që ne kemi për komisionin hetimor, për bashkëkryesimin e komisionit të reformës zgjedhore dhe për grupin parlamentar, po ndërkohë pa diskutim që duhet të diversifikojmë dhe të gjejmë forma të tjera të komunikimit me publikun, por edhe të imponimit në shoqëritë ideve tona. Kështu që e shoh si një aksion që e ka kryer pjesën më të madhe të funksionit të vetë aksionin opozitar në parlament. Tani më duhet ta shpejtojmë dhe siç e thash ta bëjmë në shumë dimensione, përfshihen takime me njerëzit edhe në protesta me ta, përfshihen në ngritjen e më shumë shqetësimeve edhe në parlament apo edhe në propozime të tjera që besoj do t'i bëjmë shumë shpejt. Ju thatë që morët vëmendjen e publikut nga ky aksion. Po Kosto, a keni marrim shembullin e rastit të fundit ku përplaset me deputetët demokrat, ku një pjesë e opinionit publik ishte kundër jush për qasjen që ju patë ndaj dy zonjave?
Nuk mendoj që ishte gjë e dur, pa diskutim dhe them të pa kompleks, nuk besoj që e kanë bërë të qëllimshme dhe gazi me flamurin, ajo ka qenë një moment që në situata ku nuk ka normalitet apo situata protestash ka dhe te kalime dhe në mendimin tim kjo është një pikë që e ka te kaluar të drejtën, por pa diskutim pasaj që në këto duhet pasur parasysh edhe tempi, ritmi, nervi që ka protesta, lodhja që ka një protest e caktuar, po bozita në tërsi nga mosdhënia të drejtës apo nga padrejtësia që bën qeveria dhe nuk duhet që të shkojë në atë pikë nga asnjëra nga palët. Asë mbledhja nuk mund të zhvillohet kur ne nuk lem asnjë përfaqësues të Partisë Socialiste që të zhvillojë mbledhje, përfaqësues të Partisë Demokratike po ashtu duhet të jenë në të njëjtin qendrim dhe duhet të jenë në krah të drejtave të opozitës dhe jo kundër tyre. Në grupin parlamentar ju bëni diskutime të shumta, keni bërë disa mbledhje për këtë vit. Është diskutuar pjesa aksionit, modalitetet se si duhet vijohet, ka pas zëra të ndryshëm në këtë. Por erë ka zëra të ndryshëm në grupë parlamentar dhe besoj që ka një vlerë në Partinë Demokratike, por nuk ka një ushtri siç është Partia Socialiste apo po themi një mendim kanë edhe po të shofësh në përgjithësi mendim kanë delet po marshuj që mos marrin tjetër. Po iku njëra dele këtë, të gjithë tjerat ndjekin mbrapa. Pra duket që ne nuk e kemi atcilla se njeriu si qenie funksionon me tru dhe secili ka mendimin e vet. Nëse funksionon pastaj si dele, do të thotë që je në stan, nuk je në parlament. Ka mendime dhe qëndrime të ndryshme dhe besoj që her pas here një mendim që është pakic del shumic, por sa herë që ka vendimarrje ne i themi dhe sot, por sot jemi në këto vendimarrje për të mos thënë asgjë që diskutohet brenda mbledhjes, por po ka qëndrime të ndryshme. Një pikë tjetër që ka krijuar të gjithë këtë aksion parlamentar ka qenë reforma zgjedhore. Ju kërkoni bashkëpresimin, por edhe rikompozim të gjithë antarëve tuaj. Partia Socialiste ka vendosur dhe thotë që me apo pa ju reforma zgjedhore do të bëhet. Nëse do të ketë qëndrim nga socialistët, keni ju gati propozimet për reformën zgjedhore, cilat janë 4 apo 5 prioritetet kryesore tuaja? Partia Socialiste nuk mund të bëjë dot reformë zgjedhore vetë se nuk i ka votat. Pra nëse thotë që do ta bëjmë praktikisht po thotë në publik që unë do mbledh disa vota nga opozita. Pra nuk ka shkuar ndonjëherë në këtë logjik komunikimi publik që një parti politike të pranojë që po ble palën tjetër. Po ndërkohë dhe në rastet kur ka pasur 84 vota, kujtoj qeverisjen e kaluar, për shembull socialiste të ish kryeministrit Fatos Nano, apo në çdo rast tjetër reformat zgjedhore janë rregullat që bëjnë bashk partitë politike për të garuar. Kështu që nuk mund të ketë reformë të njashme dhe nuk i shërben as Shqipërisë dhe as intereset publik. Propozimet tona janë, personalisht nuk e bërë propozime që në legislaturën e kaluar që duhet hapen listat dhe duhet kemi një zonë zgjedhore ku ndështarje më e madhe i listave të hapura dhe një zonë zgjedhore i proporcionalit kombëtar me listat të hapura po e përmbledh shtu ka qenë ish drejtuesi i opozitës zoti Basha i cili ka thënë që listat e hapura në një zonë zgjedhore japin më shumë mundësi elementëve të krimit të penetrojnë e prishin garën politike etj. Gjithë se cili duhet jetë në koherencë në raport me ato që thotë dhe me qëndrimet publike që mbanë. Po pa diskutim, për te këtyre propozime që janë personale që unë grup do t'i diskutoj, janë disa pika të cilat janë të domosdoshme, si që është regulimi i të gjithë pjesëve të kodit zgjedhor që kanë bërë me mirë administrimin e zgjedhjeve dhe kryefjala e gjithë diskutimin të opozitë është që të garantohet vota e diasporës dhe vota e emigrantëve. Pra ka vendim të gjykatës kushtetuese që detyron, ka një penges nga ana e Komisionit Reformës Zgjedhore që bashkryesohet nga Rama në të dyja pjesët e saj. Prandaj e kërkojmë që të ndryshohet. E njëjta gjë dhe ndryshimi që ka imponuar gjykata kushtetuese në lidhje me aspektin tjetër që ka të bëjë me hapjen e listave në kodin zgjedhor që kushtetuta parashikon të hapen listat 2/3, kodi zgjedhor e mbyll në më shumë se sa 2/3, të paktën tek pjesa fituese. Kështu që Komisioni Reformës Zgjedhore, kështu siç është sot, ka 2 vite që funksionon, por nuk prodhon asgjë. Prandaj ne kemi kërkuar përfaqësim tjetër, thuajse 50 deputet opozitës kanë bërë një kërkesë tani me firmat e gjithë deputetëve për të rikompozuar Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe për të ardhur në një komision i cili
është përfaqësues për gjithë klasën politike dhe këtu nuk e shoh se ku e ka problemin Edi Rama dhe Partia Socialiste, përveç se do që të ketë pengë dhe të drejtë në vetos që ka një prej bashkëkryetarëve të komisionit, sepse kundërshtari nuk e zgjedh dot, kundërshtari ta prodhon vota. Edhe ne nuk e duam Edi Ramën, jo vetëm kryeministër, por as si tryez, po ndërkohë përfaqësuesi i tij është për shkak të votave të publikut, të njerëzve. Propozimet tuaja duket sikur janë të njëjta me Lulzim Bashës, hapje listash, proporcional kombëtar gjithë një zonë, Shqipëria një zonë zgjedhore dhe votë diasporës. Lulzim Basha ka dhe propozimin e katërt që është votim dhe numërim elektronik. Pse thoni që Lulzim Basha është shiko, sepse, larg opozitës? Sepse e u thash që propozimet e Lulzim Bashës bëhen vetëm kur ka një qëllim nga pas. Pra, nëse nuk qeshet me to, duhen shpjeguar për njerëzit. Të gjitha këto që thot sot, merreni ju në kronikë ose ju jap unë 10 komunikime të tij që ka thënë që në këtë formë kur unë propozoja i thoshte e ka thënë dhe në publik. Në këtë formë japet rrugë krimit. Tani Lulzim Basha po propozon një sistem që jap rrugë krimit. Apo jo. Nga ana tjetër po e bën këtë propozim sepse ka bisht nga mbrapa, po e them kështu për të kuptuar. Është bishti i kësaj historie të propozimit Lulzim Bashës, se është Lulzim Basha do të japi primin zgjedhor Edi Ramës. Dhe sistemi proporcional me prim, se mohoj, tha që ai, nuk Lulzim Basha ka mohuar për 10 vite me radhë që e komandon dhe Sali Berisha dhe tani mbas 10 vitesh dele dhe thot që isha pengi ti, e ka thën kështu vet? Pa si mund të marrë seriozisht njëri që gënjen për 10 vite me radhë, thot kam qenë kryetar, pasaj thot s'kam qenë kryetar, po kam qenë me gjasma. Që këtu në çdo vend tjetër të botës, jo vetëm Perëndimit edhe demokraci, po kudo që të ishte me këtë deklaratë mbyll karrierën politike. Po ai me sa duket e ka avantazh që Cipën me sa duket nuk e ka dhe puna vet, po nuk mund merret seriozisht propozime të cilat janë komplet apo qëndrime të tipit publike, ku çdo qëndrim i tij i mëparshëm ka më mbrapa një po themi kundër argument po të vetes sepse ai ka qenë peng për vite më radh. Tani kur të mbarojnë këto dhe diskutimi dhe për reformën zgjedhore dhe të kalojë reforma zgjedhore, do dalin do thotë në falni se isha pengi Edi Ramës. Po sa të presim ne Lulzim Bashën të thotë këtë, më mirë ta parandalojmë se dim se ku shkon historia me të. Ju thatë që reforma zgjedhore është prioriteti juaj. Prisni një ndërhyrje më të fortë nga ndërkombëtarët për të arritur ato qëllime që ju doni dhe reforma zgjedhore të bëhet sipas kërkesave tuaja. Të gjithë faktorët ndërkombëtarë, ambasada e Shteteve të Bashkuara, ambasada e Britanisë së Madhe, ambasada gjermane, italiane, delegacioni i Bashkimit Evropian kanë bërë deklarata ku kërkojnë të përshpejtohet procesi i reformimit të kodit zgjedhor për të bërë të mundur adresimin e shqetësimeve dhe të raporteve që kanë ngritur OSB Odiri. Kështu që unë shoh që ka një mbështetje konsensuale po që kështu ndërkombëtare për reformën zgjedhore, ka një pengesë nga Edi Rama i cili po përdor në këtë rast Lulzim Bashën si mjet për t'u thënë ndërkombëtarëve që nuk po pengohet prej Ramës, por po pengohet prej Ramës dhe pengut tin në këtë rast. Pra ndërkombëtarët mund të jenë edhe zgjidhja? Janë Po ti referohemi që keni shpresat se ndërkombëtarët janë zgjidhja vetë. Shiko, duhet parë të gjithë palët edhe qëndrimet publike. Edi Rama në shtator në nisje të sesionit në 2021-shin, të këtij sesioni parlamentar, ka thënë që ta rroni që do të kemi më negociata në anglisht, gjithçka duhet të zgjidhim në shqip. Kështu që un pa diskutim që shpresoj që faktori ndërkombëtar të bëj presionin në dur, po shoh nga ana tjetër një autokrat i cili do ta ketë gjithçka nën kontroll dhe nuk njeh as institucion, as kombëtar, por as ndërkombëtar, për fat të keq. Shumë faleminderit zot Salia. Ishte kënaqësi, faleminderit ju. Ish-kryeministri Sali Berisha mbriti për të parë sot në SPAK për llogaritë hetimin të dosjes Partizani. Pas gati 1 orë 40 minuta përballë prokurorëve, Berisha tha se gjeti në SPAK një grup të terrorizuar. Kur një patrull policie mbriti poshtë shtëpisë së ish-kryeministrit Sali Berisha mëngjesin e së martës, në kafenen pranë ndodheshin edhe dy avokatët e tij. Të dy palët kishin një qëllim, të shoqëronin liderin demokrat në SPAK. Pas 25 ditësh izolimi në banes, vajtja në SPAK nën kuptonte pak orë liri për Sali Berishën. Beteja vazhdon. Beteja pa kthim vazhdon. Po beteja vazhdon. Para prokurorisë oposaçme, ish-kryeministri u përball me brohërimat e deputetëve të Partisë Demokratike dhe mbështetësve të tij, që prej 3 javësh i dëgjonte veç nga dritarja.
Jam sot këtu për denancuar Edi Ramen dhe grupin organizuar kriminal në këtë ndërtesë. Gjatë nëntorit dhe dhjetorit të vitit kaluar, ish-kryeministri Sali Berisha refuzoi dy vendime gjyqësore që e detyronin të paraqitej në prokurorinë e posaçme SPAK. Për mëngjesin e kësaj të martë në orën 10:04 minuta, ish-kryeministri kaloi këtë port për të shkuar në prokurori dhe për të përballur sy më sy me dy prokurorët që e akuzojnë për korrupsion. Doktor. Përballja e Berishës me prokurorët nuk zgjati më shumë se 1 orë 40 minuta dhe sipas ish-kryeministrit nuk kishte qenë një përballje klasike mes prokurorëve dhe një personi nën hetim. Gjeta aty një grup të terrorizuar në një karrige bosh që ndronte me Gonigal. Në karrigen tjetër ishte ulur Edi Rama. Nuk u mur vesh se kush drejtoi pyetje më shumë, ata mua apo unë atyre. Kam ardhur këtu ju thash të shem piramidën e turpshët mashtrimit që keni ndërtuar. Me shpifje, trillime, mashtrime, falsifikime. Berisha i konsideroi pyetjet e prokurorëve si mediokre, ndërsa avokati si jashtë procedurës. Ish-kryeministri pretendoi se ka prokuror të SPAK që kanë bashkëpunuar me ish-agentin e FBI Charles McGonigal dhe se PD ka dërguar një material në SBA për këtë çështje. Kam djeni të plot që skapistët kanë patur lidhje të ngushta me McGonigalin. Dhe në momentin e saktuar unë absolutisht do i bëj publike, por seroj gjithashtu se ne kemi dërguar një dosje. Partia Demokratike ka dërguar një dosje pranë autoritetet të Shtetet Bashkuara të Amerikës. I pyetur nga dy CNN nëse i druhet djegjes së mandatit të deputetit, nëse nuk lejohet të dalë nga arresti shtëpiak për të një afati 6 mujor, Berisha u përgjigj. Dispozita ligjore përcakton sa çështja e mosvajtjes tyre në punë vendoset vetëm pas vendimit të prerë të gjykatës. Sigurisht ajo është pjesë e skenarit. Sigurisht ajo është pjesë e skenarit. Por teksa ju përgjigj interesit të gazetarëve, a e konsideroi ish-kryeministrit të thyer urdhërimin e gjykatës për të mos komunikuar me të tretë? Po më dolën gazetarë përpara, harroje ti se unë njoh ligj tjetër përveç ligjit të fjalës lirë dhe komunikimit me ta. Në rrugën e kthimit, mbresat e orëve të lirisë lidhi me mbështetësit. Por kënaqësia ishte shumë fisht të vazhdonim me ta betejnë. Miru pafshim. Edhe ju këtoj miting, sot pas dite miting të gjithë. Majoranca dhe opozita po japin sinjale njëra tjetërës për rikthimin në normalitet në parlament. Shqyrtimi ligjit për amnistin penale në Komisionin e Sigurisë Kombëtare duket se fali mërit e krijuara muajt e fundit në përmjet dy kampeve të politikës, ku përfaqësuesit e opozitës u bën pjesë e mbledhjes online jo vetëm me praninë e tyre, por edhe me amendamente. Shqyrtimin e projekt ligjit për amnistin penale, socialistët dhe demokratët duket se nisën duke toleruar njëri tjetrin në Komisionin për Sigurinë Kombëtare. Drafti i cili kërkon të falë disa të dënuar për kategori të caktuara të veprave penale, bashkoi pas më shumë se 4 muajsh socialistët demokratë në një mbledhje të komisioneve parlamentare, donse online. Zoti Gjatheri. Po, dëgjojmë? Po, tani po. Për procedurë. Po, falenderoj që më dhatë fjalën. Ferdinand Gjaferi u bë pjesë e mbledhjes jo vetëm me praninë e tij virtuale, por proceduralisht, duke propozuar një amendament për projekt ligjin e amnistisë penale. Sigurisht ne keni vënë re gjatë gjithë kohës që kemi punuar bashkë në atë komision. Unë jam informuar nga parimi që qytetarët prevalojnë jashtë dhe mbi betejën politike, për këtë arsye e marr pjesë në këtë mbledhje komisioni, sepse minuta më parë kam depozituar në sekretarinë e komisionit një amendament pikërisht për projekt ligj që po diskutohet. Amendamenti Gjaferit parashikon faljen e personave që janë dënuar deri në 2 vite nga gjykata shkallës së parë, por që nuk ka marrë ende një vendim të formës së prerë nga gjykata apelit. Në mbledhjen e ardhshme të komisionit, edhe socialistët do të sillin propozimet e tyre për shtrirjen e amnistisë edhe në disa parashikime të tjera të kodit penal. Amnistojnë çështjet që janë dhe personat të dënuar dhe të njëjta çështje nuk amnistohen për shkak të ndjekjes penale. Dhe duke përfituar nga rasti, po ja u them për, dhe për ju dhe për kolegët, po them
janë rreth 14 raste që janë kundra vajtje, që parashikohen në dhënë anonimitet, por nuk parashikohen në ndjekje penale. Kërkesa veto socialistëve, përfaqësuesit e qeverisë u shprehen pozitivisht, ku në shqyrtimin 9/9 do të përcaktohen kategoritë që do të përfitojnë faljen. Pas pak do të ndiqni mungesa e subvencioneve si dhe vendosja e çmimeve fikse me marrëveshje kanë ngritur në proteste dhe vektorët e Fierit dhe Mallakastrës, ata bllokuan rrugën Levante Pelen duke kërkuar ndërhyrjen e shtetit. Kabineti i kryeministit Dimitar Kovacevski do të dorëhiqet të enjten për të hapur rrugën qeverisë teknike të drejtuar nga Talat Xhaferi. Kovacevski tha se zgjedhjet e reja në maj do të jenë zgjedhje mes lindjes dhe perëndimit. Hollywoodi ka njoftuar nominimet për çmimet Oscar të këtij viti, ashtu siç pritet ka një gardh fort mes dy filmave më të shikuar dhe debatuar, Oppenheimer dhe Barbie. Instituti i Shëndetit Publik ka nisur fushatën e vaksinimit kundër kancerit të qafës së mitrës, duke filluar nga kjo javë dhe përgjatë gjithë vitit, vajzat e moshës 14 deri në 20 vjeç kanë mundësi të kryejnë vaksinën kundër HPV-s. Ajo është një dozë dhe do të kryhet pranë qendrave shëndetësore krahas vaksinimit të detyruar për vajzat 13 vjeçare. Për të parandaluar shfaqjen e kancerit të qafës së mitrës te grat, Instituti i Shëndetit Publik nis fushatën e vaksinimit nga vajzat e reja. Duke filluar nga kjo javë, të gjitha vajzat e moshës 14 deri 20 vjeç kanë mundësi të kryejnë vaksinën 4 valente të HPV-s, e cila siguron mbrojtje nga human papiloma, virusi shkaktar i kancerit. Vaksina është falas për këtë fushatë vaksinimi dhe ofrohet me një dozë. Rekomandohet për të gjitha vajzat që janë momentalisht 14 deri në 20 vjeç, paralelisht me vajzat që janë 13 vjeç. Të gjitha qendra shëndetësore po bëjnë një mikroplanifikim. Do të thënë çdo vaksinatore po shikon të regjistrat e saj, të gjitha vajzat që momentalisht janë 14 deri në 20 vjeç, të cilat do të thirren në mënyrë të organizuar. Aplikohet vaksina e Merkut, Gardasil, 4 valente. Janë të katër llojet e HPV-s që momentalisht i kemi në qarkullim në vendin të gjitha vendet e Europës. Mbi 10.000 doza vaksine janë shpërndarë në të gjitha qendrat shëndetësore të vendit për fushatën e vaksinimit ndaj HPV-s. Ky proces do të vijojë paralelisht me vaksinimin e detyruar për vajzat 13 vjeçare. Referuar shteteve të tjera që prej vitesh e aplikojnë këtë vaksinë, specialistët e IHP-s i presin rezultatet e saj pas gati një dekade. Ky është një faktor plus për të parandaluar dhe për të mbrojtur nga kanceri i qafës së mitrës. Shumë vende kanë mbi 10 vjet që e kanë përdorur dhe kanë parë rezultate të tyre, kur kanë parë një ulje të konsiderueshme të rasteve dhe sidomos nuk ka patur vajza të vaksinuara që kanë qenë pozitiv më vonë me kancer të qafës së mitrës. Mbas 10 viteve ndoshta do shikojmë një rezultat edhe për vendin tonë. Fushata e vaksinimit ndaj HPV-s për grup moshat 14 deri 20 vjeç do të shtrihet gjatë gjithë vitit 2024, ndërsa për vajzat 13 vjeçare, ajo është e detyruar dhe do të vijojë sipas kalendarit. Kjo vaksinë e re vetëm me një dozë, e cila aplikohet prej një viti në vendin tonë, ka një mbulesë vaksinale nga 80% deri në 100% në varësi të qyteteve. Mungesa e politikave mbështetëse dhe subvencioneve nga ana e shtetit si dhe vendosja e çmimeve fikse me marrëveshje ishin problematikat kryesore të blektorëve të Fierit dhe Mallakastrës. Ata kanë protestuar në Levan duke bllokuar për disa minuta aksin rrugor Levan-Tepele. Pas protestës së blektorëve të Jugut, para ditën e së martës kanë protestuar dhe blektorët e Fierit dhe Mallakastrës në lidhje me situatën e vështirë ku gjendet ky sektor. Sipas blektorëve, ulja e çmimit me marrëveshje nga ana e punishteve të përpunimit të Qumshit, si dhe mungesa e subvencioneve dhe ndihmës nga shteti, si regulatori i çmimeve nëpërmjet politikave, janë problematikat kryesore të këtij sektori. Qumshi dhe vjet që me 1600, si vjet është 1200, e shërënje... Të regu i djathit nuk are. Çmimi qumshit vjet. Qarë si e ta? A shumë e ullë qëmimit, me të nukës logikë, neve nuk tim asë gjë. Vetëm këte që me shvitimi, bagjëve të mëlla, të mësonë mua njej na juve këtu. Bagjët me të vohullet i majnë 50 shkulltar qumë, shka falimentuar në njëra, o për kundra. Ata kam vënë bri me gjakun edhe me njësë tonë. Ka themi hapur të punë. 500 lek bë një bidon ujë. 1000 lek kile qumëshë. U subvencionës marë. Gjë shtetis jep, qa betur? Vetëm për të vjedhur. Apo pusi qumësh plur në jashtë,
edhe bëjnë dia dhe janë ngulin poblit. Se s'ka mundësi të ulet qumshi. Edhe gjatë kësaj proteste, blektorët në mënyrë simbolike blokuan për disa minuta aksin rrugor Levan Tepelet, ndërsa kanë deklaruar për shkallëzim të protestave, nëse kërkesat e tyre do të injorohen siç ka ndodhur deri më tani. Si pasoj e rudhje se numrit baktive në vend, nga jashtu importuar edhe më shumë mish gjatë vitit shkuar. Vlera e mishit dhe në produkteve të tij të bler nga jashtë në 12 muajt e lëna pas për llogaritet në 77 milionë euro. Pjesa më e madhe ti erdhi nga Brazili, ndjekur nga Greqia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Italia. Vitin e shkuar u importua mish nga jashtë si kur më parë. Kjo jo se shqiptarët konsumuan më tepër, por nga që në vend pati edhe më pak bagti. Në shit bagti gjithë smetush, këtu në Shqipëri nuk merret kush me blegëtëri, më po i shesin gjithë. Po të bësh mohabet me ata fshatarët, ata thonë që s'ka skena e sap me rrit. Ka herë më edhe tregu jashtë, ku diun të çbon. Vlera e mishit dhe nën produkteve të tij të blera nga jashtë në 12 muajt e lëna pas për llogaritet në 77 milionë euro. Në raport me 2022-shin, importet u zjeruan me 7.1 milion euro apo 9.2%. Po të bëjmë krahasimin me vitet e kaluara, kjo është një rritje që shkon nga 10 deri në 15%, pra krahasuar me 5 vitet e fundit. Të dhënat nga Instituti i Statistikave tregojnë se më shumë se 1/3 e mishit gjatë vitit të shkuar erdhi nga Brazili. Lista importeve pasohet nga Greqia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Italia. Dy janë arsyet kryesore. E para është abandonimi i zonave rurale, pra i fshatit, për shkak të emigracionit jashtë edhe në zonat urbane, dhe së dyti është falimentimi disa komplekseve blegtërale në Shqipëri. Mishi është ndër produktet për të cilat shqiptarët po paguajnë më shtrenjtë, në varësi të llojit, rritja luhatet nga 100 lekë tek ai i viçit e kecit dhe 250 lekë tek mishi i qengjit. Një 110 shteta shqiptar ka rënë prej grupeve trafikante në 2023-shin si pas UNICEF në një fushat në dërgjësimin e Tiran. Zëndës Ministrë e Brëndshme Romina Kuko bëri të ditur se teknologjia ka qenë një faktor ndikues në trafikim, teksa për cilën në Shqipëri do të ngrihet një ligj i posaçëm për dhunën në rrjetet sociale. Trafikimi i qenieve njerëzore mbetet një fenomen shqetësues edhe për Shqipërinë. Në nisjen e një fushate ndërgjegjësuese, zëvendës ministre e brëndshme Romina Kuko bëri të ditur se një problem i shtuar për trafikimin mbetet dhe teknologjia, për të cilën në Shqipëri do të ngrihet një ligj i posaçëm për dhunën në rrjetet sociale. Dhia është shumë e hollë që ndan sot jetën virtuale nga ajo reale. Kështu që së shpejti edhe nga Ministria e Brëndshme dua ta deklaroj këtu për herë të parë sot ne po shohim për të patur ndoshta një legjislacion, ndoshta një ligj apo një kuadër ligjor që penalizon pjesën e dhunës online. UNICEF bën të ditur se në Shqipëri për vitin 2023 në gratskën e trafikimit kanë rënë 110 qytetarë. Në vitin 2023 qeveria shqiptare dhe OJQ-t identifikuan 110 viktima të mundshme dhe 2 viktima zyrtare të trafikimit, nga të cilat 67% ishin fëmijë dhe 29% gra. Përvoja UNICEF-it sugjeron se numri fëmijëve që bien viktima të trafikimit është më i lartë se sa raportohet globalisht. Pjesë e hapjes së fushatës kundër trafikimit të qenieve njerëzore ishte dhe ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Tiranë, Alstair King Smith, i cili bëri thirrje qeverisë shqiptare për frenimin e migracionit të paligjshëm, pasi trafikantët synojnë këto grupe. Ka një ulje me më shumë se 90% e emigrantëve nga viti 2022 në vitin 2023. Si pas British Council, 2/3 të rinjve duan të ikin nga Shqipëria, dhe trafikantët e shfrytëzojnë këtë gjë, ndaj duhet që të rriten mundësitë e të rinjve për punësim dhe mbështetje në Shqipëri. Pre trafikimit bien kryesisht fëmijët, por dhe të rinjt. Burra që marrin mbiemrat e bashkëshorteve për të shmangur penalitetet të ndryshme përfshi edhe ekspulset në vendet e BE-s, apo për qëllime dokumentacioni, janë disa nga arsyet e martesave fiktive në qytetin e Vlorës. Këto lloj martesash janë zbuluar në momentin kur çiftet kanë kërkuar divorc, pa konsumuar ende martesën e lidhur. Tashmë në shoqërinë tonë, shtimi i numrit të divorceve mes çifteve të reja dhe atyre që kanë vite që bashkëtojnë nuk është më një fenomen që përbën lajm. Madje në Vlorë të dhënat flasin se numri i martesave të reja është thuajse i njëjtë me numrin e divorceve. Por në qytetin bregdetar, procedurat e divorceve kanë nxjerrë në pa edhe disa marifete
që shfrytëzojnë martesat për qëllime të tjera. Në gjuhën juridike, këto lloj martesash emërtohen si martesa fiktive. Një nga avokatet e Vlorës që ka përfaqësuar shumë raste të zgjidhjeve të martesave, shpjegon për Radio CNN se si e kupton një martesë fiktive dhe arsyet e kësaj manovre deri diku ligjore. Martesa fiktive vjen deri në rastin konkret ku nga data lidhjes së martesës dhe deri në momentin që vin para avokatit për të zgjidhur martesën, është një kohë e shkurtër brenda së cilës kjo martesë nuk është konsumuar. Dhe nuk ka sensi në një kohë kaq të shkurtër të ketë një fakt për zgjidhje martese. Pastaj vjen edhe përdorimi i mbiemrit të palës tjetër dhe kuptohet fare mirë që martesa është fiktive dhe është bërë për realizim dokumentacioni, sidomos jashtë shtetit që është rëndom këto dy vitet e fundit. Kanë ardhur gjithmonë duke uritur kjo pjesë. Në këtë rast nuk mund të kërkojmë zgjidhje martese kur vim në DNI, se jo gjithmonë palët na e thonë të fakt, megjithatë ne i vëmë edhe nga koha e shkurtër e lidhjes së martesës. I kërkojmë pastaj pavlefshmërinë në gjykatë, për shkak se martesa nuk është konsumuar dhe është shfrytzuar për dokumentacion ligjor. Por si është numri mes divorceve të martesave fiktive dhe atyre të martesave të vërteta? Le të themi që po vim duke u barazuar, për fat keq. Po shfrytëzohet jashtë masë kjo metodë, për të mos folur pastaj për persona që kanë penalitete dhe mundon ta shfrytëzojnë si mënyrë për të shmangur nga dënimi. Sa kaq po vëret një tendencë re e çifteve, të cilët kanë filluar tashmë të shmangen martesës dhe detyrimeve që lindin prej saj, duke zgjedhur bashkëjetesën. Kabineti i kryeministrit Dimitar Kovacevski do të dorëhiqet të njëjtën për t'i hapur rrugën qeverisë teknike të drejtuar nga Talat Xhaferi. Kovacevski tha se zgjedhjet e reja në maj do të jenë zgjedhje mes lindjes dhe perëndimit. Qeveria e Maqedonisë së Veriut do dorëhiqet të njëjtën për t'i hapur rrugën formimit të qeverisë teknike. Këtë e bëri të ditur kryeministri Dimitar Kovacevski. Dorëheqjen do ta paraqesë edhe kryetari i kuvendit Talat Xhaferi, i cili pritet të emërohet kryeminist i qeverisë teknike, që do të funksionojë 100 ditë apo deri në zgjedhjet parlamentare që do të mbahen më 8 maj. Sipas Kovacevskit, zgjedhjet e ardhshme do të jenë zgjedhje mes perëndimit dhe lindjes. Bëhet fjalë për zgjedhje, ku ju keni partitë politike të qendrës dhe të qendrës së majt apo partitë politike të qendrës dhe të qendrës së djathtë? Por në vendin ton, tani do të ketë zgjedhje në të cilat do të përballen partitë politike që favorizojnë orientimin perëndimor të shtetit dhe partive politike që janë për një orientim të qartë lindor të vendit. Para votimit të qeverisë së re, kuvendi duhet të zgjedh kryeparlamentarin e ri Jovan Mitreski, aktualisht kryetari i grupit parlamentar të Lidhjes Socialdemokrate. Qeveria teknike bazuar në ligjin për zgjedhjet formohet 100 ditë para çdo cikli zgjedhor dhe ka për detyrë organizimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve parlamentare. Pjesë e kësaj qeverie përveç partive që aktualisht përbëjnë ekzekutivin, LSDM-ja, BDI-ja dhe Alianca për Shqiptarët, duhet të jetë edhe opozita, konkretisht VMRO, DPMNE-ja, të cilës i takojnë Ministria e Punëve të Brendshme, ajo për punë dhe politikë sociale, si dhe tre zëvendës ministra me kompetenca të veçanta. Por kryetari VMRO, DPMNE-s, Ristian Mickovski, ka thënë se deputetët e saj nuk do të votojnë për qeverinë teknike, pasi janë kundër që ajo të udhëhiqet nga Talat Xhaferi, të cilin e akuzojnë për shkelje të shumta ligjore gjatë punës si kryetari i kuvendit. BDI-ja nga ana tjetër ka paralajmëruar se në rast se VMRO-DPMNE-ja nuk voton kandidatët e saj për ministra, atëherë BDI-ja nuk do të votojë kandidatët e VMRO-s. Zgjedhjet parlamentare në Maqedoninë e Veriut mbahen më 8 maj, së bashku me raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Dysh agjentë sekret të Shteteve të Bashkuara japin alarmin se diktatori Kim Jong-un e ka marrë vendimin për të futur në luftë. Ata theksojnë se Korea e Veriut nuk beson më në arritjen e një marrëveshje me Amerikën. Kim Jong-un po përgatitet për luftë. Kështu titullohet artikulli publikuar nga dysh agjentë të inteligjencës amerikane, të specializuar në studimin e Koresë së Veriut. Ne besojmë se ashtu si gjyshi i tij në vitet 1950, Kim Jong-un ka marrë një vendim strategjik për të futur në luftë. Shkruan Robert Carlin, një ish analist i CIA-s, dhe Siegfried Hacker, një shkencëtar bërthamor që ka vizituar Veriun disa herë. Një deklaratë e tillë ndezi kombanat e alarmit në Washington dhe Seul dhe një debat masiv në qarqet vëzhguese të Koresë së Veriut. Megjithatë, ekspertë ndryshëm vërejnë se diktatori shpesh vepron kështu për të sjellë fuqitë perëndimore në tryezë për dialog dhe ka presione politike edhe në vend.
Karlin dhe Hacker shkruajnë se Kim Jong-un nuk beson më në arritjen e një marrëveshje me Shtetet e Bashkuara. Braktisja një objektivi të tillë nga Korea e Veriut ka ndryshuar rrënjësisht panoramën strategjike, shkruajnë dy zyrtarët e lartë amerikan. Vëzhgues të tjerë të shtetit të izoluar nga bota thonë se kërcënimet bërthamore janë bërë të zakonshme, por mesazhet e fundit janë pak sa ndryshe. Vetëm disa ditë nga nisja e këtij viti, Kim Jong-un paralajmëroi se një luftë mund të nisë në çdo moment në gadishullin korean, ndërsa ndërpreu çdo raport me jugun. Pajtimi nuk është i mundur, tha diktatori. Koreja komuniste ka kryer teste të ndryshme së fundmi, përfshirë ato që konsideron dron në New York të aftë për të mbajtur armë bërthamore. Hollywoodi ka njoftuar nominimet për çmimet Oscar të këtij viti, ashtu siç pritej, ka një gardh fort mes dy filmave më të shikuar dhe debatuar. Oppenheimer i Christopher Nolan, drama me bombën atomike bazuar në një histori të vërtetë, është nominuar në 13 kategori të ndryshme, vetëm një nominim larg rekordit absolut. Nolan është pretendent për të fituar statuen Oscar si regjizori më i mirë. Barbie, që mori 8 nominime, paraqet një sfidë të madhe ndaj Oppenheimer në kategorinë filmi më i mirë. Martin Scorsese me Killers of the Flower Moon rënditet mirë me 11 nominime. Në garën për aktorin më të mirë janë Cillian Murphy, Bradley Cooper dhe Paul Giamatti. Margot Robbie nuk ja doli në listën e aktores më të mirë, ku statuja ikonike mund të shkojë për Lily Gladstone, Kerry Mulligan dhe Emma Stone. Ceremonia e ndarjes së çmimeve do të mbahet në 10 mars. Ju nderuar, ishte gjithçka për këtë ditar. Ju kujtoj për zhvillimet më të fundit ta ndiqni në faqen tonë zyrtare atysenim.com. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.